programet që kena pas javën e kaluar. Po vazhdojmë sot me pjesën e dytë. Janë dy gjana pak më shkurta. Pjesa parë kam e fol pak për mosat mbrojtëse, është Hank Schiffer, një bletar i nderuar, edhe Mastina kam e fol një bletar zviceran, kam e nashtjellu përvojën e vetë që ka bo, dhe me thonë, konceptin për luftimin e varrues, konceptin edhe mënyrën e luftimit varrues. Faleminderit. Ganz, ganz wichtig an dieser zentralen Stelle Dann jetzt. nehmen wir Bitte erst den schön. Henk. Der Henk hat sich extra schön gemacht für heute, damit er jetzt seine zahlreichen Masken gut zur Geltung bringt. Dir nochmal ganz herzlichen Dank, dass du so kurzfristig bereit warst. Pia, për falem dhe ronë hengën, po që ka gjithë kohë me ordhë, me na tregu pak për mosat mbrojtëse, ose ma shkurt po, për moskat cilat mund t'i përdorim gjatë trajtimeve me acid oksalik, cilat jo. Du Gerne. bist ja auch Imker und weißt, dass die Imker in der Regel mit so komplexen gasmaskenähnlichen Konstruktionen wahrscheinlich unterm Schleier und mit. Pasi që ti vet je bletari, thot, Henko, thot, ti din që ne bletar, po të kem pak problem konstruktin e maskave, pasi nuk tjep mundësi shumë të mira, thot, me vendos nën këmishat e bletarve, ose rjetët mbrojtës e bletve. Brille und so weiter eh nicht klarkommen und hast für uns eine ganz spannende Lösung. Ja, hi, Starte danke mal. zusammen. Pia, vielen Dank. Peter, vielen Dank. Mein Name ist Henk Schiffers, ich bin Arzt, ich bin in der Medizintechnik unterwegs und bin darauf spezialisiert. Medizinen analytike. Produkte zu bewerten, ob sie funktionieren am Ende des Tages. Për drejtimi im special po të është për vlerësimin e produkteve në funditës, do më thonë testimin e fundit produkteve, a vlejnë apo nuk vlejnë. Und Imker, seitdem ich 4 Jahre alt bin in Frankreich und habe dann irgendwann mal in Deutschland wieder angefangen. Jam bletor po të që prej moshës 4 vjeqe, kam fillu në Francë, edhe pas një kohë të gotë, po atë jam këthy prapë me bletu dhe me jetu në Gjermani. Dann hat die Pia mir das hier mal richtig beigebracht, vor über 10 Jahren übrigens mittlerweile, Pia. Dhe gjatë kësaj kohë, po atë Pia ma ka mësu profesionin e bletarisë edhe njëherë në njërën e duhur, tamam që është duhet, të para afërsisht 10 viteve dikon. Und habe eine ziemliche Passion dafür, wenn man schon Imker, da wir ein Lebensmittel herstellen, dieses Lebensmittel so herzustellen, dass ich es auch essen möchte. Edhe arsye po pasi neve jemi bletor po atë njëkohësisht prodhojmë një produkt ushqyes sot. Pasioni im po atë është me boçat produktin ushqyes në mënyrën e duhur. Pra tamam, çu duhet me bë. Und um das kurz zu machen, das weiß die Pia auch gut. Oxalsäure ist jetzt das Thema. Der Hintergrund ist der, dass ich noch gar nicht weiß, wie ich jetzt der Audienz hier sozusagen verklickern soll, dass nach der Pandemie, in der Pandemie ihr schon wieder Maske tragen sollt. Tema po atë është acidi oksalik, po unë nuk e di qysh do të mund të më jau spjegu pjesëmarrësve këtu, po se pas gjithë asoj pandemie që kemi pas, që prapë do të me bort Moska. Wahrscheinlich mache ich mich jetzt maximal unbeliebt an dieser Stelle, aber damit kann ich leben. Po me këtë rast, Si pas gjitha qosa në këtë ras, po të jem njeri maj pa dëshiruar, po s'ko problem që në muj me jetu me këtë gjo. Vom Grundsatz her fangen wir mal ganz einfach an. Oxalsäure selber ist ein Produkt, das will man weder auf der Haut noch in den Augen noch geschweige denn in der Lunge haben auf Dauer. Acidi oksalik po të është një produkt cilin po të nuk kemi qef me ndi asë në lëkur, asë në sy, po të heq edhe ma pak në mushkëri. Schon gar nicht, wenn man über mehr als ein paar Mal hier redet, und wir reden ja darüber, dass hier die allermeisten, die im Edhe më pak po të kur e dim se neve si bletor po të kemi me përdur më shumë se njerë.
kann das eben doch in der Regel ein Leben lang machen oder so. Ose po cipletor do ta bëjmë jo vetëm një herë, po për gjatë gjithë jetës. Solange sie die Kisten heben können, dieses Hobby ganz gerne machen möchten. Deri në atë kohë po sa do të mund të kemi fuqi të ngrejmë kosherët lart, po do ta shtjellojmë këtë pasion ose hobi që e kemi. Dementsprechend ist es sinnvoll, darüber sich auf Dauer keine entsprechenden Schädigungen zuzuholen. Das wissen wir bereits bei der Ameisensäure und bei allen anderen Dingen auch. Për këtë arsye, po të është mirë që të kemi kujdes, po të gjatë kësoj kohë mos të t'i bëjmë vetës dëm, qoftë acidi oksalik, apo acidi formik, apo gjitha preparate tjera që ne përdorim. Und die Oxalsäure ist da nicht wesentlich anders. Die Oxalsäure hat einfach nur eine Spezifität, wenn wir sie sublimieren, aber auch wenn wir sie sprühen, wir wollen sie nicht einatmen. Acidi oxalik po të është i njëjtë sikur gjitha preparatet tjera, po të po koni është i një kategorisë pak më ndryshe po hot, special kur e bëjmë pa marrë parasysh e bëjmë me pika apo me sprucim po hot, apo edhe me sublimim po hot, nuk do të kishim dëshirë që pluhnin edhe gjonat e tina ti thithë më shkri. Und eine Sache hat mein Vorredner, der Mark Kalmbach, gerade eben schon gesagt, je weiter man weg ist, desto besser. Und das Zweite, was man definitiv machen sollte, wenn man damit behandelt am Stand, man sollte sich mal gucken, wo der Wind herkommt, und zwar bevor... Mark Kalmbach hat gesagt, kur e bëjmë trajtimin me acetoksalik, po sa më larg që të jemi, aq më mirë është. Dhe gjoja dytë shumë e rëndësishme, po atë është kur e bëjmë trajtimin, po atë pika parë që duhet ta shohim është drejtimi se nga na vije era. Bevor man anfängt, das Ganze zu machen. Denn das Allerbeste ist es, egal welche Maske man dann vielleicht trägt, es gar nicht erst abzubekommen. Ich finde es super. Pa marrë parasysh, po atë çfarë maske përdorim, po atë gjoja më e mirë e mundshme është që ne mos bijem kontakt me të. Super gut, dass dieses Produkt eine Zeitverzögerung hat. Ich habe keinerlei Aktien in dem Produkt, um das von vornherein ganz klipp und klar zu sagen. An dieser Stelle nochmal das zu bestätigen, was die Pia am Anfang gesagt hat. So. Nuk kam kur fare interesi personal po atë në produktet që të, do t'i prezentoj pas pak. Nuk jam as aksionar në shoqëri që i prodhojnë asgjë, po atë kjo vlen veç për mbrojtjen e bletorëve. Kommen wir mal zu dem kurzen Thema Maske bzw. Schutz. Thema sotit po atë është janë maskat ose mbrojtja. Ich selber trage eine Brille. Das ganze Produkt ist ausgelegt darauf, dass wir es im Winter tragen und in der Regel nicht alle von uns. Si ich beschene gjithë po atë unë jam unë baj syze. Edhe problemi është po atë se nuk e kemi gjithmonë dimër po atë se momenti që na duhet me vendos kapelen. Aber einige von uns werden danach so aussehen oder so ähnlich aussehen. Do të kur e vendosim kapelen ose rrobat e bletorit, po atë disa duken kështu e disa ndryshe. Und ich zeige euch auch gleich, welchen Einfluss das hat. Das heißt, wir brauchen eine Maske. Tash, po atë do ju të regoj ndikimin që kanë maskat, do ju prezentoj disa lloje të tyre. Maske, die für uns passt. Ose më shkurt po atë maska e cila neve na përshtatet më së miri. Fangen wir mal mit den absoluten Basics an. Bei einer Maske ist entscheidend, was filtert die Maske und was. Filloj me bazat e mbrojtjes, po atë gjaja më rëndësishme te maska është jo se çfarë fshihet prapa maskës, po çfarë mbrojtje që na ofron maska nga ana përparme. Das geht seitlich an der Maske vorbei. Dhe se çfarë kalon nga anët, çfarë mund të depërtoj nga anët e maskës që ne ta thithim atë. Ne, das kennt jeder noch aus der Pandemiezeit, beschlagene Brillengläser ist keine passende Maske. Për ata që kanë syze, po atë shumë lehtë, shumë e lehtë me ta dinë se kanë një maskë mirë apo jo, po atë momentin që neve na avullon, kemi një avullim të syzeve, po atë ajo maskë nuk është e përdorshme për ne, nuk do na kryj punë ne. Ende der Durchsage. Das zweite, was nicht funktioniert, ist, wenn das Ding von hinten riesen Taschen hat und ich aussehe wie so ein kleiner Waschbär, der nach hinten sagt.
Pika dytë, po të se arsye dytë për të moskët cilat nuk vlejnë dhe nuk janë të dobishme, po të janë ato që nga pas, nga drejtimi i veshëve, po të hapen dhe bëhen si balona, ku ka mundësi çdo lloj ovulli dhe çdo lloj ori të kalojë aty. Eine Auspuffrohre hat, ist auch völlig egal, kann ich nicht gebrauchen. Das heißt, wenn wir mal einfach anfangen, sowas hier sieht zwar total schick aus, ja, ist auch hübsch und blau, kann man total vergessen. Ja, da geht die Luft hier seitlich dran. Kjo moska që kam këtu bot është ta shofësh duket shumë e mirë bot, po nuk na kryen punë sepse nga anët bot do marrim do thithim ajrin që ne nuk e duam. Raus und rein, vergesst es. Hat noch einen ganz anderen Nachteil. In der Sekunde, wo ich hinter die Ohren gehe und ich jetzt anfange, mir meinen Schleier aufzuziehen, dann, wenn sich das Ding verschiebt. Moment, in der Kopf, Domethon, ose pika kyçe po që nuk na kryen punë kjo moskë për arsye po se duhet ta vendosim pas vezëve në momentin që ne lëvizim rastësisht ose në mënyrë pa dëshiruar me anë të bluzës po atëherë kemi shumë vështirë që ta vendosim. In irgendeiner Art und Weise, völlig egal wie, ich hoffe, das sieht man jetzt auf der Kamera, komme ich da nicht mehr richtig gut dran. Geschweige denn, wenn ich Handschuhe anhabe und ich will mir die Oxalsäure auch nicht durchs Gesicht. Nuk është problemi numër një, po atë është që nuk mund të rivendosim pak në vend që neve të na mbroj, po atë me kapele është shumë e vështirë, po atë në qëfë se kemi dhe doreza mënut, atër është bëtë thuaj se pa mujshme. Also jede form von OP-maske, kleiner, einfacher maske, gehört weg. Gjdo loj i maskeve të operacioneve, apo maskeve të lira kineze, po atë, der Sporta Mbeturina wird nur knaduren. Ja, einfach Haken dran machen, dann tragt lieber gar keine. Ganz ehrlich gesagt, dann wisst ihr wie. Atë më mirë është pa mask fora, po se me këto që thash. Wenigstens was euch antut und dann ist es wenigstens ehrlich. Das was definitiv auch nicht so richtig gut funktioniert, sind Masken, die dann so mit solchen wunderbaren Ohrenschlaufen kommen. Die kennt ihr alle noch aus der Pandemie, auf der steht Një nga maskat po të cilat ne mund t'i përdorim, po është një nga kjo këtu, gjithë i njohim nga pandemia. Jetzt hier FFP2 drauf, über die Filtration und është një mask me filtrim FFP2, është mirë, kryon mbrojtje, po... Halten wir uns gleich nochmal ganz kurz, die baue ich mir hier ein, jetzt habe ich sie schon unter den Dingen, und bei mir ist es ein Atemstoß, und ich sehe nichts mehr, und ich sitze gerade in meinem... Arsyeja pse neve nuk na kryen punë te sublimimi i acidit oksalik, po atëherë se sapo e vendosa filluan që të më mjegullon syzet. Oh, und hier ist eine wunderbare Außentemperatur. Ihr geht raus bei 2 bis 10 Grad, da werdet ihr sofort nichts mehr sehen. Und in dem Fall... Arsyeja tjetër pse nuk është e përdorshme për ne, po atëherë se momentin që kur ju dilni jashtë për të bërë një trajtim, po atë nëse keni temperatura nga 2 deri në 10 gradë, po me këtë lloj maske, po nuk do shihni më asgjë, pasi do t'ju mjegullojnë syze. Das ist mein Problem, dass ihr dann auch keine Maske freiwillig mehr tragen werdet, was ja Sinn und Zweck der Geschichte ist, damit am Ende des Tages die Lunge auf Dauer nicht dabei kaputt geht. Das Kriën, që deri tani që thash, po janë disa nga arsye pse ju do të vendosni që të mos partni mask, po kjo është gabimi numër 1 pasi ju pas një kohë do t'i keni shkatruar mëshirë tuaja. Das heißt, wir brauchen auf jeden Fall eine Maske, die dem einzelnen Anwender passt. So, und jetzt ist es... Prandaj, po të zdo bletari duhet një mask, e cila është e përstatshme pikërisht për bletarin. So, nicht alle Anwender männlicherseits werden sich rasieren wollen. Das heißt, wir brauchen auch eine Maske, die auf bärtige Gesichter zumindest halbwegs funktioniert. Und wir brauchen ein System, was am Ende des Tages noch ein paar andere Sachen zulässt. So, da kann man dann hingehen und rüstet auf. Von daher hat disa kemi shumë Leute, njerëzve po të shumë fytyra të ndryshme të bletarëve, disa janë me mjekra, disa janë pa mjekra, prandaj po atë na duhet një mask e cila është e përshtatshme për punën tonë personale në bletishtë. Jetzt sind wir in einem Bereich, wo es dann hier schon solche Einklebegeschichten gibt. Jetzt knalle ich mir das Ding mal ins Gesicht. Ihr werdet sehen, ich muss dafür schon mal die ganze Geschichte abnehmen. Das sitzt jetzt richtig spack.
Jetzt mag es noch sein, ja, es geht so lala, aber diese Masken haben alle einen und denselben Nachteil. Wenn mir so ein Gummi rausreißt, während ich da arbeite, habe ich gar keine Maske mehr im Gesicht und kann dann anfangen. Проблема е, што ще ритат байс, бата, не чов се нерингак като на капута да тераш е барабарт си тие ми тъпам бройтер фора, се па мозг. Während ich gerade sublimiere, irgendwo den ganzen Quatsch wieder aufzuarbeiten, ich kann euch versichern, das macht keinen Spaß. Das ist mir alles schon passiert, weil dadurch, dass ich unter anderem... Të gjëra që pjo them, për dhëtë, mos më ndoni se i kam i them nga hamendja, janë gjërat që pjo të regoj, gjërat cilat më kanë dodhur gjitha gjatë punës. In Frankreich, imkere, mache ich Sublimation schon ein paar Tage länger und dementsprechend... Pasi që bletoj një kësisht edhe në front spot, unë sublimimin e bëj disa dit më përpara juve. Entsprechend habe ich den ganzen Quatsch schon hinter mir. Es ist also sozusagen gelebt. Prandaj kam kaluar gjitha këto probleme që po spjegoj deri tani. Erfahrung. Gut. Was auf gar keinen Fall geht, ist sowas Schönes. Kennt ihr noch aus der Pandemie, ne? Der bekannte Nasenschutz in Plastik. Auf Hochdeutsch, ich leite mal die Gase um. Sieht schicker aus, man kann mein Lächeln auch noch sehen, aber wir sind ja nicht zum Lächeln. So, Moskau, bräuchte die Pandemie, es braucht ja als Saduken, Buchreihen, braucht da machen ein paar Effekte, was ich, okay, das ist eine Regel, braucht ne, wir müssen das schon in der Tätigkeit kurzieren, wo sei bräuchte die Bräuchte, es braucht ein paar Dobeschme, bräuchte. Da wir behandeln Bienen, deswegen geht das Ding auch in die Pfanne. Jetzt kommen wir mal zu den ernsthaften Dingen des Lebens. Was auf jeden Fall geht, jetzt mache ich mich maximal um. Tashi do prezentojmë disa gjëra serioze, të cilat janë funksionale dhe ju ofrojnë një mbrojtje. Beliebt, was ich selber nicht tragen würde, ich erkläre auch gleich warum, ist ein klassischer Vollschutz. Die Pia hat eben schon mal einen gezeigt auf dem... Jo, maska që përshinit tani, për thëtë unë personalisht nuk do e përdoria, do e tregoj pas pak edhe arsyen, kjo është një mbrojtje totale, po mbrojtje klasike nga gjitha gjërat, ose totale. Im Bild, du hast übrigens sehr geil. Jetzt bin ich tatsächlich im Gasmaskenbereich, vermute ich auch nicht mehr zu hören. Tashi për tashi, po thëtë jam me mbrojtje, me në mbrojtje në një maske, kunder Gas, po sipas gjitha gjasave do të më dëgjoni ose shumë pak ose fare. Ich habe eine perfekte Filterung, aber wenn ich jetzt an Bienen arbeite, bin ich in ungefähr 3 Minuten platt. Kam një filtrim të ajrit perfekt, po nëse neve shkojmë me këtë mos të punojmë të bleta, po pas 3 minutave jemi të stërlodhur. Und ich bin jetzt kein Leistungssportler mehr, wie ich das mal war. Also das ist tatsächlich etwas, das funktioniert. Ist sehr, sehr teuer, fängt, wenn es ordentlich ist, so bei 150 Euro irgendwie. Kjo është një gjë po që funksionon gjithmonë, po për pasi unë nuk jam një sportist aktiv tani më, po të është problematike për mua të punoj me to. Është një maskë e shtrejt, fillon, nëse është tamam si duhet, fillon nga 150 euro e lartë. Wo an, die Paper-Systeme, wie das die Pia eben in ihrem Bild hatte, vielleicht am Schluss noch mal kurz zeigen kann, diese Helm-Systeme, die fangen so bei 500 bis... Ato sistemet paper, po atë cilat Pia e prezentoj në fillim, po atë, ato janë maskat gjithë mbrojtëse, po atë, që në ambullojnë gjithë kokën, po atë, ato janë shumë efektive, shumë të mira, po atë, po problemi është se janë pak të shtrejnë, ta fillojnë nga 500 euro e lartë. 1000 euro an, das ist perfekt, wenn man im OP arbeiten möchte, wenn man in irgendeiner Form voll professionell arbeiten muss, hat aber einen Nachteil, ein Paper-System unter einem Anzug, wird sicherlich sehr... Problemi vetëm është po që ato maskat paper po atë janë shumë të përshtatshme, të ofrojnë një siguri shumë të lartë, po, jo vetëm se janë të kushtueshme, po problemi është se keni problem që të mbi to të veshni edhe kostumin mbrojtës. Interessant, das heißt, wenn man nicht so ist wie Pia, der das völlig wurscht ist, wann sie gestochen wird und wo sie gestochen wird. Pasi nuk janë gjithë njëjtë si Pia, po që nuk i intereson fare se sa herë është pickuar nga bleta apo ku është pickuar nga bleta. Sondern mehr so wie ich, der dann so anfängt ein bisschen zu schwellen. Në qoftë se dikush është një lloj si unë, po i cili fillon dhe kre të enjet me njerë sa po është pickuar nga bleta. Dann ist das relativ schwierig mit einem Anzug zu vereinbaren. So, kommen wir mal auf die Dinge, die funktionieren.
Was funktioniert, ist das, was zum Beispiel in der Zulassung drinsteht. Nämlich eine Maske, FFP3, Vollschutz, Kopfbänder. Kjo është një maskë, po të cila ka marrë dhe pëlqimin, miratimin për përdorim gjatë për trajtimin me acetoksalik. Është një maskë me masat mbrojtëse FFP3. Er beschlägt dann auch nichts mehr, im Zweifelsfalle. Hat den Nachteil, sieht jeder, das ist wirklich anstrengend. Problemi vetëm që ka kjo përparësia maskës botë është se neve syzat nuk të në syzat nuk të na mjegullohen botë, po ka një mangësi të vetme botë pasi nuk lejon shumë, nuk na lejon shumë të thithim ajër botë, kjo është mangësia vetme që ka. Ich weiß, dass es diese Masken auch baugleich dann gibt mit Ausblasfilter. Der Ausblasfilter hat den ganz großen Vorteil, dass man Widerstand beim Ausblasen null ist. Unë do sugjeroja një të njëjtë maska të njëjtit prodhim, por që janë me filtrim, me filter të integruar, me që kanë filtrin për filtrimin e ajrit të brendshëm. Der hat aber auch einen Nachteil, dass bei Kälte, wenn ich Pech habe, undicht ist. Deswegen würde ich in einem klinischen Umfeld. Mangësia vetme që ka kjo maskë, po atë pse është shumë e përdorshme dhe shumë efektive, po atë është se nëse përdorim në të ftohtë, ai filteri i brendshëm po thotë do ngjelet i hapur. Kann man immer einen Filter tragen, gerade wenn es nur um Eigenschutz geht. In der Sekunde, wo ich draußen bin und ich habe Kunststoff, der kalt und warm wird, am besten aus dem warmen Auto ins Eis. Nëse po atë mos mbrojtë shumë e mirë, po ka mangësi të veta, po atë në qofë se juve e nxjerrni nga një ambient i ngrohtë ose në këtë rast po them më mirë, në qofë se nxjerrni nga vetura dhe dilni jashtë për të trajtuar bletët, po atë filtri do ngjelet i hapur, nuk do mbyllet asnjëherë. Teile draußen, dann verziehen sich diese Teile innerhalb kürzester Zeit. Und da die allermeisten, die hier zuhören, vermutlich diese Masken nicht nur einmal benutzen werden, weil so ein Ding liegt dann auch entspannt um 3 bis 5 €, die werden dann recht relativ schnell auch kaputte Filter haben. Nicht tun, dann könnte genauso gut keine Maske tragen. Jo se ju është prishur filteri për ajrim, po atëherë nëse duhet të keni kujdes, po dhe ta kontrolloni gjithmonë filtrin e ajrimit, po nëse ai është i prishur, atëherë duhet të jeni të vetëdijshëm se ju jeni duke bërë trajtim pa maskë. Kragen, dann ist der Filter, der Schutz ist weg. Und ihr merkt es nicht. Dhe mbrojtja dhe juve jeni totalisht të pambrojtur dhe nuk do ta vreni as shpejt. Um es ganz klipp und klar zu sagen. So. Dann gibt es ganz wunderbare Geschichten, mal was als Design, italienisches Design mit der Funktion, ich kann auch einen Kaffee trinken. Jo, që tani po prezantoj, po atë është një design italian, po atë design i rafinuar italian me sistemin që unë mund të pi dhe një kafe gjatë trajtimit. Vergesst es. Ja? Kommen wir mal zu etwas, was tatsächlich funktionieren würde. Das ist etwas, das ist noch nicht auf dem Markt. Das kommt jetzt demnächst auf den Markt. Kommt mit 2 verschiedenen Filtermöglichkeiten. Kjo që tani do të prezantoj, po është një maskë e cila nuk është akoma në treg, por do të vijë në treg pas disa kohë. Është maskë që ka 2 lloje të filtrave. Und hat das Beste von allen Welten. Nämlich zum einen, das Ding sitzt fest. Zum zweiten, man hört mich ganz normal wie vorher auch. Përparësitë që ka kjo maskë, po atë është se mund ta shtrëngoni në kokë si ashtu si juve ju përshtatet. Keni filtrim shumë të mirë dhe kryesoria është se ju do të më dëgjoni mua tani shumë mirë duke folur. Beschlagen tut überhaupt nichts. Ja? Syzet nuk na mjegullon gjatë bartjes së maskës. Das kann man glaube ich ganz gut sehen, dass ich quatschen kann so viel ich will. Und man kann das ganz und gar wunderbar testen. Hat noch einen ganz netten Nebeneffekt, wenn ich es nicht brauche, klappe ich es weg. Das heißt, es ist in dem Fall dann eine Maske, die über den Filtereinsatz gesteuert wird, was wiederum durchaus spannend ist für Personen. Prap edhe kjo po atë është një maskë e cila dirigjohet nga filtrat që ka brenda. Ohne die schon nicht mehr so richtig gute Lungen haben. Diese Maske wird geliefert werden mit 2 verschiedenen Filtertypen. Der Vorteil davon ist, dass ich jetzt selber spielen kann, wie hoch ich meine Sicherheit haben möchte. So, Zulassung ist... Ja, Maspo,
Dellen trägt mit die Leute, der Dellen trägt mit die Leute Filter, aber der hat auch Filter und der Pardor eine Bass, das heißt, sa und du, sei sicher, du hat ja privaten Team. Auf FFP3 ausgelegt. Diese Maske hat keine FFP3, um das von vornherein zu sagen, aber sie hat die gleiche Leistung wie eine FFP3-Maske. Nukas Lizenzur aus per FFP3 per K den jeden Effekt bräutes Sikurse Maske hat FFP3. Denn bei einer Maske ist es wichtig, die Gesamtfilterleistung zu haben. Die setzt sich, wie gesagt, aus zwei Teilen zusammen, das, was hier vorne durchgeht und das, was hier seitlich vorbeigeht. Das System in Breitz in Maske hat sich ja dem Propöten gerade die Basis der Sicherheit. Sech war Ari Marim ga para, das war Ari Montana Futen ga anders. Bei einer FFP3 ist es so, dass nur 2% an diesen beiden Seiten vorbeigehen darf. Und das kann die Maske. Diese FFP3 pot, die Maske FFP3 pot, nuk uzoi taloi më shumë se 2% maskës nga cila ne përmbrojemi. Edhe kjo maskë pot ka të njëjtin efekt, edhe kjo i përmbush ato kritere. Die Maske hat hier vorne eine Filterleistung von weit über 99% und hier seitlich knapp 1% vorbei. Das Schöne an solchen Systemen. Përqindja e mbrojtjes është 99% nga ana e përparme dhe vetëm 1% nga ana është mund të na futet ajri pa dëshiruar. Ist A, dass sie leicht sind, B, dass ich sie problemlos unter jedem Filter tragen kann. Gjithashtu haben wir nicht nehmen Effekt, dass mir das Ding hier, dem Filter, mein Netz von der Nase weghält, das heißt, mich sticht auch keine mehr in die Nase rein. Und ich habe dann die Möglichkeit, tatsächlich sehr, sehr einfach zu arbeiten, auch im Sommer damit zu arbeiten. Ich arbeite mit diesem Teil jetzt persönlich sowohl im medizinischen Bereich als auch nicht im medizinischen Bereich. Unë personalisht po të i përdori këtë maska, ose këlloj maska po të mund të përdori kur të doni, që gjatë verës, gjatë vjeshtës, gjatë dimrit, unë personalisht i përdori këtë maska po të edhe në profesionin tim në medicinë po të ku i bëj gjitha gjërat që kur më duhet maska po të është lloj maskës që unë përdor tash sa vite. Bereich seit etwas mehr als einem Jahr, die kommt jetzt in anderthalb Monaten auf den Markt. Përdorimin po të bëj e kam të përditshëm që tash një vit e gjysmë dhe këto maska do nxjerrën treg po të pas afërsisht një muaj e gjysmë. Was bei dem Teil ganz witzig ist, ist, dass ich das umrüsten kann. Und zwar, wenn ich möchte, und ich jemand bin, der ganz gerne ohne Schleier an die pasi që është një maskë po ato se që është shumë interesante të kjo maskë është se mu ju mund të ndryshoni mënyrën e përdorimit. Geht aber nicht auch darauf steht in die Nase oder in den Mund gestochen zu werden, dann kommt hier Netzeinsatz rein im Sommer und ich gehe ganz dhe për atë është shumë interesante për ata bletar po që nuk kanë dëshirë që të pickohen po të vetëm çarkun e gojës ose të hundës po të atëherë ne mund t'ja ekim atë pjesën mbrojtëse dhe t'ja vendosim atë rrjetën dhe t'a përdorim vetëm normal si mas mbrojtëse kundër pickohen. Zumal im Kap. Gibt's auch für Kinder, kann man dann für Kinder entsprechend machen, wenn man das möchte, wenn man also ohne Anzug entsprechend im Kap will. Passen wir das mal ganz kurz zusammen. Was wichtig ist, völlig egal, welche Maske am Ende des Tages Sie kaufen werden, ist, die Maske muss passen. Gjitha këto që i thamë, po të kanë jo pak rëndësi, por nuk janë shumë të rëndësishme ato që i thamë. Maska të cilën ju do të përdorni për trajtim, është shumë rëndësi që ajo të jetë e përshtatshme për ju, si për përdorim, si në punë. Masken, die hier außen keinen sauberen Dichtsitz haben, nicht tragen. Maska të cilat nuk janë nuk e kanë atë pjesën e jashtme të izolimit, nuk kanë pjesë të jashtme të mirë të izolimit, po mos i përdorni. Bringt nichts. Da kann da vorne drauf stehen 500% Filterleistung. Das ist völlig irrelevant. Edhe nëse nga pjesa parë me po të shkruan se kjo maskë ka 500% siguri filtrimi, po atë në qofë se nuk ju pozitet mirë në fëtyr, atëherë nuk vlen asë i gjoja pjesa tjetë. Die maske muss passen, die maske muss angenehm zu tragen sein. Maska du të vi të mam, të jetë të mam për ju dhe du të jetë përshtatshme për të bërë. Alle meisten von uns gehen an Bienenstand und verbringen da schon mehr als eine Stunde. Das bedeutet, dass ich bei einer FFP3 schon außerhalb der eigentlichen Nutzungsdauer bin.
Prandaj po atë arsye pse i thash këto, po atë është sepse neve qëndrojmë me orë të tëra, ose të themi shkurt më shumë se një orë në porcet tona të bletëve për trajtim, dhe kjo është një nga arsyet pse nuk do të rekomandoja ato maskat FFP3. Das heißt, da geht es um Atemwiderstand. Da geht es darum, dass es angenehm ist. Das heißt, man muss das für sich auch mal ausprobieren. Ne vedim, po ato janë shumë të përshtatshme për të bortur, janë të përshtatshme për frymarrje, por duhet ta dim një gjë se ato duhet kogjatësinë e masave mbrojtëse që kanë. Es gibt durchaus einen Grund für solche Maskentypen, weil die sind vom Atemwiderstand in der Regel sehr gering. Die sehen zwar sehr martialisch aus, sind aber vom Atemwiderstand hervorragend. Këto maska që i kemi këtu, po atë janë, kur i shihni, po atë janë shumë marciale, po mënyra e frymarrjes me ato maska, po atë është qik pak e dop, nuk është nivelin e duhur. Das, was ich definitiv, wo ich vorwarnen möchte, gerade aufgrund des Temperaturdifferenzeinsatzes, sind alles, was einen Filter hat, bitte nicht benutzen. Për arsyet ose nëse trajtimet i bënin në kohrat kur ka lëvizje të madhe temperatura, po atëherë nuk ju sugjeroj që të përdorni maska me filtr të jashtëm. Und immer, wenn man selber eine Brille trägt, auch mal mit der Brille ausprobieren. Wenn ich darüber noch eine andere Brille trage, weil ich eine Schutzmaske anhaben möchte, dann ist es schon entscheidend, dass das die Maske, die ich trage, auch kann. Wenn die das nicht kann, dann bringt mir das mal vor. Për gjithë ata po thotë që bartin syze po thotë dhe trajtimin e bëjnë me maska të që nuk janë që nuk bëjnë bulim total po thotë sugjerohet që të përdorin dhe një palë syze tjera, po para se të përdorin ato syze tjera duhet të dini që maska juaj që keni përshtatet me syze tjera. Ich habe gesagt gar nichts. Ja, das muss sie schlicht können. Und dann ist es auch eine gute Sache, dass man sie im Zweifelsfall dafür trägt. Was ich persönlich schön finde, ist, wenn man diese Dinger nachher nicht in der freien Wildbahn wiederfindet. Finde ich, geht gar nicht, egal jetzt für welchen Zweck. Und dementsprechend finde ich es persönlich ganz schön, wenn die Systeme Wechselfilter haben. Solche Systeme haben Wechselfilter, solche Systeme haben auch. Maskat po të mos mendoni se ato maskat që gjenden lehtë dhe në çdo qoshe po të janë gjithmonë të mira. Për këtë arsye unë sugjeroj që maskat gjithmonë të jenë të mbrojtura nga filtrat. Dhe jo vetëm filtra, por filtra që mund t'i ndronë nësar juve ju nevojitet. Auch Wechselfilter. Und das, was ich persönlich auch wichtig finde, ist, dass man tatsächlich in der Lage ist, sich zu verstehen. Nun ist der Imker meistens relativ alleine am Bienenstand. Die Zweier-, Dreier-Teams gibt es auch, aber die allermeisten von uns im Nëse punoni në grupë, po atë si që dim, po atë shumica bletarëve janë punojnë vetëm për ata që punojnë në grupë, po atë në 2-3 bletarë njëkohësisht, po atë është mirë që maskat që përdorni të mund ta kuptoni njëri tjetrin nëse keni nevojë për të biseduar ose për të ndonjë gjë. Kan wenn sie hobbymäßig im kann in der Regel allein am Stand, da quatscht man nicht so viel, aber wenn man mal Hilfe braucht, man kann das ganz einfach tun, anstatt dass man am Ende des Tages relativ schwierig zu verstehen ist. Ist das eine Sache, die für mich persönlich wichtig ist? Ja, ich muss in der Lage sein, mal kurz mit jemandem zu kommunizieren. Abgesehen davon, dass das hier immer noch deutlich natürlicher aussieht, wenn ich mal jemanden am Bienenstand vorbeilaufen habe, insbesondere wenn ich noch eine Haube auf hätte, dann sehe ich. Prandaj po them se kjo arsye kryesore pse një mask do t'ju jap ose t'ju krijoj mundësinë e komunikimit në parkun tuaj të bletë apo atë është në rast se ndërkush ju kalon afër parkut bleta dhe doni të tërhiqni vrejtën se është duke kaluar afër parkut, po dhe juve keni maskën mbrojtëse gjithë dhe njëkohësisht edhe maskë këmishën e bletarit dhe maskën mbrojtëse, po dhe nuk keni në gjendje të flisni, atëherë është nuk është halt aus wie normaler Mensch und nicht wie jemand der gerade vom Mars eingewandert ist. Oder vergessen hat, dass die Pandemie angeblich vorbei ist, was sie natürlich nicht ist. Aber der entscheidende Punkt ist, dann gibt's noch was ganz Schönes. Das ist sozusagen das, was die Pia Aumeier aufhat in klein. Hier reden, sind wir aber im 1000-Euro-Bereich. Das ist ein aktives System. Dieses System pumpt aktiv Luft durch Filter durch, je nachdem, wie ich ein- und ausatme. Ja, është ajo gjëja perfekte, po atë që neve duhet ta kemi, po atë që na tregoj Pia pak më herët, por në versionin tjetër pak më të madh. Kjo është një mos po atë me sistem mbrojtës aktiv, e cila gjithmonë qarkullon ajër të pastër brenda.
Hat aber einen ganz großen Nachteil. Erstens ist in Europa nicht zugelassen, kriegt man hier nur über Umwege. Zweitens, man hört kein Wort mehr von dem, was ich sage. Man sieht, dass die Maske in Europa nicht in der Zeit bleibt. In Europa, der Deutsche hat es gesagt, dass er in der Zeit nicht dort jene Legende ist, die fließen im Normalen. Deswegen ist es nicht so meins, aber das System selber ist technisch super interessant und spielt da. Ashtë e përdorushme, po jo shumë, por sistemi i filtrimit që ajo mas ka, po është mënyrë më niveli më të lartë. So, was habe ich denn jetzt noch vergessen? Also, fassen wir es zusammen. Ganz, ganz wichtig. Für euch entscheidend ist eine Sache. Wie viel Gesamtfilterleistung hat das System? Völlig. Që të mos harroj, të ju them, po të më gjëja më e rëndësishme në gjithë këtë që fola deri tani është, po se juve duhet ta dini se çfarë niveli të sigurisë ju ofron maska. Egal was da drauf steht, es muss 98% und höher haben, dann ist es entsprechend auch maskat që juve përdorni në bletishtë për trajtime, po duhet që duhet, është e domosdoshme që t'ju ofrojnë juve një nivel mbrojtës më të lartë se 98%. Der entsprechend von Andermatt ausgelegten Zulassung verwendbar. Vorher reduziert ihr eigentlich euren Eigenschutz. Das zweite ist, wo steht der Wind? Geht kjo është gjëja e parë dhe gjëja e dytë, po më e rëndësishme në këtë gjithë të që folëm është se nga na vije era. Aus dem Wind raus. Nehmt ein System zum Verdampfen, mit dem ihr auch weggehen könnt. Përdoni një sistem sublimimi, po atë nga i cili ju mund të të largohen. Ja, manche Systeme muss man festhalten, das halte ich für keine gute Idee, wenn man einen Meter... Disa sisteme, po atë janë ashtu të bëra që duhet t'i mboni me dorë, po atë ato unë nuk i sugjeroj ato sisteme. Quasi nur mit Armlänge da irgendwo am Bienenvolk hängen und da die entsprechende Oxalsäure reinballert. Dann ist es halt wichtig, entscheidet euch nach der Tragezeit. Wenn ihr 20 Völker zu versorgen habt, dann macht zumindest mal eine Pause zwischendurch. Unabhängig davon, ob die Batterie von dem System das kann oder nicht, macht auch für euch selber eine Pause. Macht zwischendurch mal was anderes. Pa më parasysh nuk pa më parasysh se për çfarë arsye ju ka argjuar bateria pajisjes apo ndonjë gjë tjetër, po pauzat duhet i bëni edhe për veten e vet e juve. Und wer sich nicht rasieren möchte als Mann, der braucht definitiv ein System, egal ob das jetzt dieses oder ein anderes, was eine Dichtlippe hat, weil nur dann zumindest mal ein Streifen wirklich abgedichtet wird. Për gjithë ata që bartin mjekra, po atë duhet të kenë një gjë parasysh se vetëm një sistem që ka një rreth në gjithës, po atë vetëm ai është në gjendje që t'ju ofrojë një siguri të plotë. Die meisten Leute glauben, dass das hier jetzt quasi über die gesamte Fläche abdichten würde, das tut's in der Regel nicht. Pasi kjo maska që po shihni këtu në dorë, po atë nuk ju mbulon në gjitha anët. Sondern es liegt nur ganz leicht auf und hat dann sozusagen so einen kleinen Busch, unter den alles durchwandert. Und dann bin ich locker bei einer Leckage von 5-10%. So, dann hoffe ich, dass ich jetzt nicht total überzogen habe, Pia. Und gebe mal zurück ins Fernsehstudio. Ins Sendezentrum. Danke dir, Henk. Bitte. Das war ja spannend. Jetzt habe ich endlich kapiert, mit was ich da alles rumgeeiert habe während der Corona-Zeit, wo wir... Pia ka një ankesë, thotë tash e kuptoj se me çfarë maskash janë mbrojtur gjatë pandemisë Covidit. Alle Maske tragen müssen, jetzt muss ich wohl diese Maske dann doch auch mal entsorgen oder so. Oh, du hattest gerade noch mal um das Bild gebeten, Martin, klick das mal schnell noch mal. Pas i ke kërkuar edhe një herë që të shofësh maskën time ose fotografinë e maskës time, Martini tani do të na prezantojë. Da habe ich jetzt auch gelernt, das heißt Paper-System, meine Güte. Das ist also für diejenigen, die gerade jetzt hier zuschauen, das ist ein Helmsystem, was man sehr gerne im Operationssaal benutzt. Maska që po shihni që ka vendosur Pia është një paper-system ose një sistem helmete, cilat mund dhe përdoren edhe në salat e operacionit. Sie hat einen Gürtel hinten dran. Der hinten am Gürtel selber ist die Filtrationseinheit, die kann je rrëp prapa kokës
Wenn Systeme in der Rippe in der Gruppe Systeme aktiv im Brötchen. Dann mit einem Ventilator frische Luft in den Helm einbläst und dadurch quasi einen Überdruck in. Dhe ka një kësisht edhe një ventilator, është e pajisur edhe me ventilator i cili gjatë gjithë kohë është po të na furnizon me arë të pastë. Innerhalb des Helms erzeugt, das ist sicherlich mit das Beste, was es gibt am Markt für die Luftfilterung, für alles. Kjo është pajis, maska mbrojtëse më mirë në treg që ekziston pasi na furnizon gjithmonë me arë të pastë, atë që farë na duhet gjithmonë. Hat den ganz großen Nachteil, in Anführungszeichen, wenn ich gestochen werde, werde ich hinterm Ohr gestochen. Kann një mangësi shumë të madhe, po pasi edhe nëse pickom nga bleta, atëherë do të pickom pas veshëve. Ja, aber das ist mir ja wurscht. Ja, dir ist es wurscht. Ist aber total komfortabel. Ja, also mit Helm, mit Schleier, da müssten wir dann noch neue Schleier. Me ato pajisjet mbrojtëse të bletarisë, po është problem që të punohet me atë maskë, po pia punon pa maskë. Herausbringen, die Firma Andermatt könnte neue Schleier für diese Systeme oder so. Nein, nee, also ganz herzlichen Dank, Henk, total spannend. Jetzt ist natürlich die Frage, die sofort loswerden muss. Ja. Wie kommt man denn an diese von dir vorgestellten, sehr schön unauffälligen und technisch perfekten Masken und was kostet sowas? Die werden ungefähr in 14 Tagen bis 3 Wochen werden die gelauncht werden in Europa. Ja. Der Maskenkörper selber wird, den wird es ja 2 Ausführungen geben. Den wird es einmal in der medizinischen Ausführung geben, da wird der so knapp unter 100 Euro. Maska që ne prezentoj që është më përshtatshme dhe më sigurta për shkocit për siguri gjatë trajtimit me acetoxalik do të vijë në treg pas 2 deri në 6 javë dhe do të kushtoj është post 100 Euro, was hat. Ja, und wir werden wahrscheinlich eine imkerliche Variante dann dazu rausbringen. Die wird dann günstiger werden. Die wird etwas um die 80 Euro ungefähr liegen. Nevebot, dort punojmë në drejtim që të sjellim një mask special vetëm për punët e bletarisë, dhe ajo do të kushtoj afërsisht 80 Euro. Und weil die dann nicht also weil die dann bestimmte Zertifizierung nicht beinhalten muss. Und, du und hast, wie bekommt man die? Das ist ganz einfach. Pasi që për përdorim në bletari, po atë nuk ka nevojë që të kemi të gjitha certifikatat e konfirmuara ose të aprovuara. Die wird man im Zweifelsfall über eine Webseite bekommen, die wird heißen sekumet.eu. Die ist aber noch nicht online, da braucht man gar nicht gucken zu gehen. Das wird bekannt gegeben, einmal über die Imkervereine, jetzt im imkerlichen Bereich werden wir das über ein Mailing rausgeben, dass die Sache da ist. Maska po dhët jetë në treg gjatë ditëve të arshme, por dhët mund porositet për saj përket bletarijës vetëm direkt në webfaqen e kompanijës, por për momentin po dhët nuk është akoma në treg. Und im medizinischen Bereich ist es halt so, dass wir an die großen Kliniken im Moment herantreten. Und ich muss nochmal, wo ich jetzt nachgefragt habe und du es beantwortet hast, nochmal denen sagen, die zugeschaltet sind jetzt erst. Dies ist keine Verkaufsveranstaltung, nee, finanziert von der Firma Andermatt oder finanziert vom Henk Schiffers, sondern das ist eine Informationsveranstaltung. Und so wie ich den Henk... Ja, që për dëgjoni këtu, po që kemi prezentuar, këtu po të mos mendoni se është një program për shitje, po të neve nuk shesim pajisje as nga Andermatt, as nga Henk Schiffers, po të neve vetëm po ju informojmë për produktin e ri dhe masat mbrojtëse që duhet të ketë një bletar. Kennengelernt habe, ist er ja auch als Bienensachverständiger aktiv und ist in erster Linie an Informationsvermittlung, an gegenseitigem Helfen interessiert. Henku po që nga momenti kur kam njoftuar për herën e parë po ka qenë bën pjesë në shumë shoqata bletarie si ndihmës me literaturë dhe gjëra të tjera në bletari, prandaj po mos mendoni se është këtu për që ka ardhur këtu për të shitur maska. Jetzt und so habe ich deinen Auftritt heute auch verstanden, ja, dass wir eine einfache und gute und sichere Lösung finden, um dieses so schöne zugelassene Produkt jetzt Arsyeja pse neve kemi ftuar këtu ka qenë po atë që ai na ofroi një zgjidhje sa më të mirë dhe të përshtatshme që neve të kemi mbrojtjen e duhur për produktin e ri dhe mënyrën e re të trajtimit të varroas
dann auch anwenden zu können, ohne uns zu gefährden. Ja. Mir ist es am liebsten, wenn jemand eine Maske trägt, die passt. Ja, genau. Ja. Das ist, um also wirklich in einem Satz das ganze Ding zusammenzufassen, sie muss so sein, dass man durchatmen kann, sie muss dicht sein und dann ist gut. Gjaja më e rëndësishme për mua dhe për çdo bletar po atë është që pajisja ose maska që juve mbani po atë të jetë e përshtatshme me për ju dhe t'ju ofrojë mbrojtjen e duhur po atë gjatë punëve që kryen. Alles andere ist sekundär. Du hast çdo gjë tjetër po atë është dytësore, nuk ja vlen diskutuar. Vom Filter muss ich jetzt nochmal nachfragen gesprochen, wenn ich mir jetzt so eine Imkermaske da von dir besorge, wie lange kann ich denn mit einem Filter da arbeiten? Nur so Pia ka një pyetje, po të ke pasi që na prezantuat edhe maskat me filtrat jashtëm, po atë kam një pyetje kështu vetëm sa për informacion. Çfarë afati kohë mund ta përdorim atë filter, çfarë kohë zgjatje mund ta përdorim filterin? Also in den USA gibt es die Maske bereits, da sind die Filter auf 40 Stunden ausgelegt. Aufgrund der FFP-Zertifizierung darf man das in Europa nicht reinschreiben. In Europa sind die auf 8 Stunden eine Arbeitsschicht ausgelegt. Das liegt eng mit der Zertifizierung zusammen. Në Amerikë, po atë maskat që kanë sistemin FFP3 të mbrojtjes, po atë janë të certifikuara për 40 orë punë, kjo në Evropë nuk lejohet. Të njëjtat filtra, po atë në Evropë mund të përdoren për maksimumi nicht mit dem Material. Also wenn ich selber trage diese Maske, wenn ich sie nicht im beruflichen Bereich trage, trage ich einen Filter entspannt eine Woche. Okay. Për përdorimin që bëj unë tek bletët, po atë pasi nuk punoj non-stop, por ko pas ko, po atëherë unë këto maske përdori, ose filtrat i përdori për një javë të tërë. Wenn man mal sehen möchte, wie so ein Filter aussieht, wenn man ein bisschen lachen will, das kann ich euch auch zeigen. So sieht ein Filter aus nach 3 Stunden im Candlelight Dinner. Për gjithë juve po që keni dëshirë të qeshni pak dhe doni ta dini se si duket një filter pas 3 ore pune, po atë ky është dallimi që ju prezantoj tani. So sieht er übrigens neu aus. Ja? Das ist nur Feinstaub, Mist, das ist jetzt nichts irgendwie wild oder gefährlich, das ist nuk ka asnjë gjë pasi shihni që kanë ndryruar ngjyrën, po atë nuk është ndonjë gjë shumë e madhe, po atë është një filtr që kanë përdorur vetëm për gjatë punëve që kanë bërë, është vetëm pluhur i thjeshtë. Von der Feinstaub, den wir einatmen anstatt der Zigarette. Ui. Okay. Spannend. Laura sagt mir das auch immer, wenn ich den Toaster anmache, dass dann, ne, ich den Abzug auch anmachen soll und auch mit Kerzen und so. Ich kann das sehr gut nachvollziehen, genau, mit dem auch nicht. Ui. So, aber es gibt ganz viele Fragen, glaube ich. Ja, es gibt ein paar Fragen. Einmal die ganz wesentliche, welche viele Leute interessiert, weil das nie gut erklärt worden ist in der Pandemie. Hätte man das den Leuten einmal richtig erklärt, wären die alle freiwillig mit Maske rumgelaufen. Super. Okay, bezüglich Veröffentlichen, da war auch die Frage, ob du eine Liste der Masken, die du vorstellst, ja, kannst du vielleicht nochmal die Frage wiederholen? Wie ist das mit den Spaziergängern? Du erzählst uns jetzt mal, wie du das so schön machst. Ich bin gespannt. Ja, danke schön. Ich bin auch gespannt. Versuch das zu starten, freigeben und dann, ach ja, genau, hier unten. Ja. Wir sehen noch. Das, jawohl, genau. Perfekt. Wunderbar. Ihr könnt das sehen, denke ich. Ja, ich freue mich und danke auch für die Einladung, hier über diese Arbeit zu berichten. An allererster Stelle. Titulli i prezantimit është Përvoja jon dhe numrat në sublimimin acidit oksalik. Möchte ich natürlich mal ganz herzlich meiner Frau und meiner ganzen Familie danken, dass ich so viel Milben zählen durfte. Irgendwie hat der Gerhard. Pikse pare, po sa për fillim, po du ta falemderoj gruan time dhe gjithë familjen time, po pasi kanë numruar ose kishin mundësinë të numronin gjithë ato varroa. Dr. Gerhard Liebig mich angesteckt, da mal genauer hinzuschauen, was. Pasi në një kohë më përpara, po profesor Dr. Gerhard Liebig, po më ka infektuar me këtë
punën e numrimit të varrohet se si është gjendja dhe si është zhvillimi. Was denn wirklich in den Völkern passiert? Dhe çfarë ndodh brenda një kolonie bletësh? Meine erste Schülerin in neuerer Zeit, die Tina, sie unterstützt mich enorm, dass ich das überhaupt so machen kann, weil Nxënësja ime e parë po atë Tina po atë është një përkrasja ime më e madhe pasi ajo më përkarë dhe ndihmon gjatë gjithë vitit në punët që neve bëjmë. Es ist eine riesen Arbeit immer wieder zu den Völkern zu fahren, halt zu schauen, wie viel Milben fallen. Pasi është një punë po atë shumë e madhe që të shkosh çdo herë të vizitosh bletët dhe të numrosh se sa varroa ka rënë. Ich bin irgendwie von einem anderen Ansatz ausgegangen. Also grundsätzlich unterstütze ich natürlich das, was Dr. Otto Böcking sagt, dass wir die Un po atë kam një pikëndrim ndryshe po atë, por në pikpamjen e parë e përkra gjithë atë çfarë na ka thënë Dr. Otto Böcking. Die mechanischen Drohnenwabel schneiden, dass wir alles eine gescheite Betriebsweise haben. Për mënyrën e largimit të pjellës maskullore në mënyrë mekanike dhe gjitha këto gjërat. Mit Teilen und Behandeln bin ich sehr gut gefahren immer wieder. Me krijimin e shtesave të reja dhe trajtimeve njëkohësisht bot gjërëm tani kam rrugtuar shumë mirë. Ich habe dann aber trotzdem versucht mal zu schauen, wie das mit dem Verdampfen geht. Por prapë se prapë po atë kam provuar se si shkon e gjithë kjo gjë hat mich me da sublimin. Einfach irgendwo auch angesprochen, weil das so bienenschonend ist oder das schonendste überhaupt, es gibt keinerlei pasi e kam pyetur po doktor Gerard Libik për mënyrën e arsyen ose mënyrën e këtij trajtimi se sa është e përshtatshme ose sa ju përshtatet bletëve gjithë kjo punë. Nebenwirkungen bei den Bienen, das konnte man bis jetzt nicht feststellen. Hab dann deri me tani po atë nuk kemi vrejtur ndonjë pasojë që ka ndodhur tek bletët që kemi traktuar me sublimim. Ein infrarot Temperaturgerät gekauft, mit Teelichtern experimentiert, dann habe ich ein gjatë të kohë po atë kemi blerë edhe pajisje po atë për kontrollimin e temperaturës me infraret ose me val infratkuqe. Dampfer-Föhn gekauft mit elektrisch dann 100. Kemi blerë po atë gjithashtu sublimator me ventilator që është që kontrollohet në mënyrë elektrike. Meter Kabel verlegt, wie man das hier sehen kann, ein riesen Kabelsalat. Por pasi që na është doshur një kabllë po të shumë gjatë po siç e shihni edhe vet po kemi krijuar një sallat kabllash. Ein riesen Aufwand, dann kam der erste Akku föhn zum Tragen, die Pastaj na erdhi po atë dhe sublimatori i parë me aku. Heute dachte ich hätte eine Bohrmaschine in das Bienenvolk gesteckt. Das ging aber nicht sehr genau, die Temperatur war schwierig da festzustellen. Dann problemi vetëm që kishte kjo pajisje po atë ishte se nuk mund ta kontrollonim temperaturën. Ein Steinel mit elektronischer Steuerung, also ich habe da insgesamt Pastaj na erdhi sublimatori me aku nga Steil, i cili kishte edhe kontrollin e temperaturës. Tausende von Franken investiert, dann ein österreichisches Modell. Unë personalisht po atë kam investuar me mia franka në gjitha këto sublimatorë që përshini. Und ich wurde mit keinem dieser Modelle eigentlich richtig glücklich. Me asnjërin nga këto modele që juve po atë nuk kam qenë i kënaqur. Und habe dann überlegt, um was geht es dann konkret bei dieser Sublimierung überhaupt? Se për çfarë bëhet fjalë në të vërtetë tek sublimimi. Und habe dann festgestellt, das ist gar nicht so einfach, wenn man die Fachliteratur liest. Që kjo nuk është një gjë e thjeshtë, sepse nëse marrim dhe shfletojmë literaturën, sieht man die Sublimierung
beginnt bei 157 Grad und endet kurz vor 190 Grad. Nach fillon. Kjo është një gjë shumë e rëndësishme, po sublimimi fillon tek 157 Grad dhe mbaron pak para se të arrijë 190 Grad. Ja, zersetzt sich dann die Oxalsäure. Acidi oxalik shpërbëhet. Oh Schreck, dann hat man eine kleine Spannweite, wo es funktionieren soll. Ich habe dann den Janos Fenios, in ein ungarischer Erfinder, ausfindig gemacht. Kësaj, po, pas jemi trishtuar se ne kemi kaluar të temperatura dhe acidi oxalik është shpërbër pëhët, neve në karën një jemi trishtuar, pasi pyesnim vetëm se a kemi bërë ndonjë gjë apo jo. Dhe gjatë kësaj kohë, po, unë kam zbuluar Janos Foncoj, një zbulues hungarez. Und mit ihm dann korrespondiert und er konnte mir einige Dinge erklären. Pas disa komunikimeve që kemi pasur me të, po, ai na ka shpjeguar disa gjëra se si funksionon e gjithë kjo. Es geht grundsätzlich um Chemie und Physik, also es ist nur eine chemische Frage. Sublimimi pot, mënyra sublimimit pot ka të bëj me kimin dhe fizikën, është një pyetje kimike. Sondern auch eine Frage der Physik. Nuk është vetëm një pyetje kimike, por është edhe një pyetje për nga ana fizike. Und ja, wir haben jetzt das gehört, da habe ich ein bisschen eine andere Erfahrung gemacht. Oxalsäuredampf sieht man nicht. Entschuldigung, ich huste nur. Pasi këtë kemi dëgjuar edhe më herët nga Marku, pot, avullin e acidit oksalik neve nuk e shohim. Wenn ich in den Dampf komme, dann huste ich und eben... Unë nuk këllitëm, po thot, kur arri tek ato mjegullat e bardha, por unë këllitëm vetëm atëherë kur gjindëm afer tymit acidit ose avullit acidit oksalik. Wenn ich nebendran stehe, huste ich absolut nicht. Nëse jam aty shumë afër, edhe nëse jam aty afër, po nëse nuk bie në kontakt me acidin oksalik, po unë në asnjë mënyrë nuk më vjen që të kollitem. Hab das nicht getestet, das war einfach so. Und gemäß der... Unë nuk e kam testuar këtë me vëmendje, por ka ndodhur ashtu. Packungsbeilage steht ja, und wir haben das gerade jetzt gehört, wir sollen sehr aufpassen, dass wir dem Dampf ausweichen, wenn der unsichtbar ist, kann ich ja ihm gar nicht ausweichen. Po, siç na prezantuan zotrit nga Ndërmat, po, dhe siç është përshkruar në udhëzimin e Varroksal, po, neve duhet jemi të shumë kujdesshëm, po, që të mos vim në kontakt me avujt e acidit oksalik, por pasi ato janë të padukshme, si duhet ju shmangemi? Er soll auch nicht im Bienenhaus so verwendet werden oder dann gelüftet und da gibt es dann verschiedene Hinweise. Ihr kennt das vielleicht, eine heiße Herdplatte mit einem Wassertropfen drauf. Këtë që përsheni përhot, ma mërmenja se e njifni të gjithë, kjo është nga një plak nga ato shpëretet elektrik me një pik ose me pik ujë që është vënë në të. Er tanzt auf dieser Platte herum und er ist nicht einfach weg. Dhe kjo pik uj, pot, si që dini të gjithë, pot, valzon bi atë plakën e shpëretit, pot, pasi ajo është në zetë. Pas ein ganz spezielles Phänomen, hier ist es schematisch dargezeichnet, es bildet sich hier unten ein Gas. Si që dini, pot, gjatë valzimit, pot, neve kemi studiuar këtë, pot, në pak në mënyrë më të detajuar, dhe si që shini këtu poshtë, si që mund të shini këtu poshtë, po atë, mes plakës dhe pikës të ujtë, po atë, krijohet një loj i gasit. Jo, und das Ganze nennt sich Leidenfrost-Effekt. Dhe e gjithë kjo, që kjo baza që krijohet atu, është një gas ose një efekt i gasit të akullt. Genannt nach dem Johann Gottlieb Leidenfrost in Duisburg 1756.
Emrina Kamorpot, ne post zbuluosit, Johann Gottlieb Leidenfrosten, Duisburgen, ne vite nimie stationes auf. Sich das erste Mal beschrieben. Ich kenne den Mann leider nicht, aber ich habe was verstanden. Einfach kann man es ausdrücken auch. Un nuk e njofa të zbuluosin po, por kam kuptuar atë që ai ka thënë. Auch wir Männer, wenn wir Spiegeleier kochen, ich nehme immer Butter in die Pfanne und rühre mit dem Finger das Butterstück in der Pfanne rum, das überall fett ist, gell? Aber ich verbrenne ja den Finger nicht. Edhe pse neve jemi pot, meshkuj pot, gjithë kemi bërë ndonjëherë pot, kemi përgatitur vezë, dhe për të përgatitur vezë pot, neve gjithmonë e marrim atë copën e margarinës ose gjalpës dhe kemi lyer tiganin pot, por asnjëherë nuk na është djegur gishti lart. Weil das der Butter ist nicht sofort total heiß. Das dauert eine Zeit und pasi gjalpa pot nuk është ngrohur nikosisht në gjithë anët, asaj duhet një kohë. Das ist in diesem mit Wasser noch viel besser beschrieben mit diesem Leidenfrost-Effekt. Këtë po e them pot për t'ja shpjeguar më për ta kuptuar më mirë atë pjesën e pikës të ujit në pllakën e shporetit, pot ose efektin e gasit të ngrirë. Okay. Dann habe ich dieses Gerät entdeckt, den Provab 18V, der hatte schon einen Dosier. Pastaj po atë kam zbuluar këtë sublimatorin Provab 18 volt. I cili kishte edhe një N për sasin, një dozues. Ich musste keine Tabletten mehr pressen, ich habe Tabletten gepresst und da kann ich der Marke echt recht geben, 5 Jahre halten die nicht. Pasi kam zbuluar këtë, po nuk kisha më nevojë që të bëja ato tabletat e acidit oksalik i vetëm, pasi edhe po ti bëjmë ato, po atë Marku ka shumë drejt, po ato nuk kanë qëndrueshmëri për 5 vitesh. Das habe ich auch nicht hingekriegt, aber ich musste ja die vorzu machen. Das Produkt war zufriedenstellend, ist aber eingestellt worden. Sublimatori po ka qenë i përdorushëm ose të themi në rregull për përdorim, po pas një kohë po atë kanë hequr nga prodhimi. Das gibt's nicht mehr. Das ist irgend so eine Geschichte für sich. Bei diesem Produkt war auch das Ausgangsrohr, hatte einen großen Durchmesser, deshalb kühlte die Oxalsäure zu schnell ab. Problemi ose mangësia vetme që kishte ky sublimator, po atë ka qenë se gypi nga ku ka dalë acidi oksalik, ose gypi që ka hedhë acidin oksalik, po ka qenë shumë i gjerë dhe acidi oksalik është ftohur shumë shpejt. Und es kam zu Verstopfungen. Ich habe eine Bienenflucht gehabt schon. Die wurde in einen Holzrahmen eingelegt von 4 cm Höhe. Da musste ich eigentlich nur ein Loch bohren und konnte dann von oben sublimieren, was ich als sehr fort. 4 cm lartësi, po e kam pasur shumë më të lehtë për të bërë trajtimin, pasi kam bërë një vrim aty dhe kam sublimuar nga lart. Dhe nga ana e pasme, po është një përparësi shumë e madhe. Teilhaft erwiesen hat, weil von oben mussten die Bienen die Sublimation dann nach unten tragen zu ihrem Flugloch, wo sie normalerweise auch den Honig trocknen. Sublimimi nga sipër, po është ka një përparësi më të madhe, pasi që bletët duhet ta nxjerrin atë masën e sublimimit, po atë nga lart poshtë, pikërisht nga dera, po atje ku ato e fusin nektarin. Was wichtig ist, wer zählt, der weiß Bescheid. Shumë më rëndësi, po atë ato që numrojnë din gjendjen. Ihr wisst, wer das gesagt hat. Danke, Gerhard. Ju e dini kush e ka thënë këtë. Faleminderit, Gerhard. Und ohne Diagnose gibt es keine Behandlung, gell Pia, das habe ich bei dir gelernt. Dhe pa diagnoz, po nuk ka trajtim, faleminderit Pia, këtë kam mësuar tek ty. Und überhaupt, ganz wichtig, und was besonders vorteilhaft ist auch, wenn man die Völker, also beziehungsweise die Varroen auszählt, dann entdeckst du plötzlich ein Volk, das einfach weniger Varroen hat als andere. Një gjë shumë e rëndësishme, po atë gjatë kontrollëve, po atë
në qofë se duke kontroluar, po të ju do të gjeni disa familje, ose familje që hedhin më pak varroa. Und nicht nur starke Völker haben viel und schwache haben wenig, dass die Gleichung gibt. Nuk qëndron mendimi po që kolonit e forta kanë më shumë varroa dhe ato të dobta kanë më pak varroa. Aber es gibt auch starke Völker, die kaum varroa haben und du denkst, das stimmt das nicht. Pasi që neve kemi po të koloni shumë të mëdha të cilat hedhin shumë pak varroa dhe juve si bletar mendoni që aty diçka nuk është në rregull. Nächstes Jahr sind sie da und es geht weiter, dann züchtest du. Pasi që vitin tjetër ju do t'i gjeni prap aty dhe kur t'i gjeni vitin tjetër vazhdoni dhe krijoni koloni të reja po nga ato familje. Und denkst, okay, die Ableger, mal schauen. Okay, ich habe keine Königin zu verkaufen. Die ganze Geschichte muss für mich einfach, schnell und sicher gehen. Gjithë kjo që po ju them deri tani po për mua duhet të jetë e thjeshtë, e shpejtë dhe e sigurt. Mir ist leider was Blödes passiert. Ich habe auf Pia gehört und macht alle. Mua më kanë ndodhur një gjë pak idioteske po atë, pasi kam dëgjuar Pia. Und behandelt und habe plötzlich 60 Völker. Duke dëgjuar Pia po atë në ndarje dhe trajtim po atë, për një herë e kam parë veten se kam arritur tek 60 koloni bletësh. Da habe ich keine Zeit für irgendwas zum Zählen auch noch, dass es pasi që pot dhe tani e kam problemin se nuk kam kohë që të numroj. Lange dauert. Wir sehen das dann an einem Video noch zu der Witterungsgeschichte. Këtë do ta shohim në video pak më vonë. Problemi i kë sistemi i klimës që kemi. Die Oxalsäure-Sublimierung ist wirklich witterungsunabhängig, weitgehend. Përdorimi i acidit oksalik me sublimim, po nuk varet nga kushtet e jashtme, atmosferike. Ich denke, es ist wichtig, dass es feucht ist. Das habe ich gemessen. Die Feuchte im Bienenvolk habe ich jetzt einige Monate gemessen. Unë, po pasi kam matur nivelin e lakshtis, po në disa familje, kam filluar të... Bis morgens früh in aller Regel am höchsten. Është në mëngjeset e hershme niveli lakshtis në kosheret, brenda kosheret të bletëve është nivelin më të lartë. Vor dem Bienenflug oder kurz vorher ist dann schon hell, man sieht was, wenn man die Behandlung macht, aber... Para se bletët të fillojnë fluturimet, ose në momentin që ato fillojnë fluturimet, është koha më përshtatme për trajtimin. Ist der Stock dunkel und gar nicht so einfach und auch die Feuchtigkeit ist dann nicht so hoch. Pasi që po bëm këtë në mbrëmje, po thot, ose në ersir, po thot, atëherë nuk është momenti dur, sepse nuk kemi pomje të qartë dhe niveli lakshtis, po thot, është shumë i ulët. Wenn es neblig ist, ist es sehr gut. Wenn es regnet natürlich auch. Kur ka mjegull, po atë është shumë mirë. Kur ka shi, po ashtu është shumë mirë. Aber nicht nur nach 5 Minuten Regen, sondern wenn es richtig regnet. Por jo vetëm kur kemi reshi shiu 5 minuta, por kur ato janë reshi tamam, reshi shiu. Es soll brutfrei sein oder muss brutfrei sein oder es gibt eine Blockbehandlung. Duhet të jenë pa pjell, ose do bëni një trajtim blok. Schutzmaske ist ganz wichtig oder ganz neben dem Rauch, was aber auch nicht immer ganz. Maska mbrojtëse po atë është një gjë shumë me rëndësi, ose do të pini një cigare aty afër dikun, kur dhe kjo nuk është gjithëherë mundshme. 100% geht. Was zur Blockbehandlung zu sagen ist, Mark, ich habe eure Zulassung. Trajtimin me anë të bllokimit, po atë këtë do e shtjelloj pak më shumë, po atë pasi kam lexuar miratimin e oksuvarit, po atë këtë do të diskutoj me Markun. Sehr aufmerksam, mehrere Male durchgelesen. Und dhe këtë kam lexuar, po atë shumë me vëmendje dhe jo vetëm një herë, po më shumë herë. Ich muss dir sagen, ich habe das super gemacht. Also, ich fühle mich als freier Schweizer, als Eidgenosse würde man dem sagen. Und da gibt's doch tatsächlich Warnhinweise.
Und sind jetzt mit Rani Lierpot, Montag, Tani, Tamam, Sejam, Njem Bretror, pasi që gjithat të dhënat, qofë për siguri, qofë për përdorimin, po të i keni bërë në nivellin e duhur. Es gibt Empfehlungen in der Zulassung. Gjithashtu keni edhe sugjerime në atë vërtetimin e licencës. Also ich fühle mich da frei, vieles auszuprobieren und auch zu machen. Unë jam i lirë që të provoj shumë gjëra dhe të bëj shumë gjëra. Du sagst dann, oder ihr sagt auch mit Recht, ihr müsst dann mich nicht haftbar machen oder uns als Firma. Absolut einverstanden. Das Wort sollte steht deutlich in der Zulassung und sollte, so viel Deutsch verstehe ich auch schon. Fjalia duhet është mëse e qartë për mua dhe unë si Zviceran po të kuptoj këtë gjë shumë mirë dhe kjo është një gjë shumë e mirë pasi juve e largoni edhe përgjegjësi nga vetja. Als Schweizer, dass ich da einen Spielraum habe, auch, also aus meiner Sicht, auch für eine Blockbehandlung. Und was ich jetzt da... Për këtë arsye, po të unë, ashtu si që kam kuptuar, po të mund të bëj dhe edhe një trajtim me anë të blokimit. Gemacht habe, das möchte ich dann euch doch kurz zeigen. Die Suche ging weiter und ich habe dann ein Gerät entdeckt letztes Jahr und habe jetzt mit dem dann Ende Jahr werde ich dem mit dem Gerät 1000 Behandlungen gemacht haben. Kjo është pajisja e re, po të cilën e kam zbuluar ose kam gjetur tash para një viti. Das ist das Gerät InstantVap, verdiene auch gar nichts, absolut nichts. Sie haben alles selbst. Pajisja që përsheni është instant vap, po thot, unë nuk përfitoj asë një gjë nga reklamat që i bëjë ose që prezentoj. Selber gekauft, alle selber ausprobiert, aber ich bin mit... Unë e kam blerë vetë këtë dhe gjitha provat i kam bërë vetë. Dem Gerät sehr zufrieden, warum kommen wir dann drauf? Unë jam shumë i knaqër me këtë pajisin, po që shimi, arsyeja përse të të shpjegoj tani. Ihr seht jetzt hier mal ein erstes Video, wie das so läuft, wenn das klappt. Genau. Tani po shihni një video po se si kjo funksionon dhe si unë e përdor. Da wird behandelt, dann stecke ich das Gerät um, musste ein zweites Bohrloch machen, weil der ProVap war dann... Neve pasi kemi përfunduar trajtimin e njerës blet, po unë e heq pajisin dhe vendos tek bleta tjetër, të kosherë tjetër, po atë në është dëshur që të bëjmë një vrim tjetër pasi kjo ajo ishe shumë shumë e madhe për këtë. Viel zu groß. Hier ist ein Dosiergerät, das kann man einstellen. Këtu, po të kjo që po shifni tani është pajisja për masën e oksalikit që neve duhet ta sublimojmë. Ich zeig das dann noch. Stöpsel hier Oxalsäure rein. Und pasi kam futur. Bring das wieder rein. Die Handschuhe hat der gute Kerl vergessen, das war ich selber. Pasi kam marrë me atë dozerin acidin oksalik, po atë unë e kthej brenda, po atë edhe pse kam arruar që të vendos dorezat mbrojtëse, po atë e kam bërë. Gib das rein, das geht von 230 Grad, 15 Grad circa zurück auf... Pas shtypjes e butonit atë, po atë fillon edhe djegja acidit oksalik, pas temperaturës që kemi 230 grad, po atë afërsisht 15 Grad, menjer do bie temperatura. 115 und beginnt dann wieder zu steigen und bei 118, 119 Grad, 200... Dhe pas kësoj, po temperaturat fillojnë nga dal të ngritën, po dhe në momentin që ato rrinë 218, 219 Grad, po dhe shofim që fillon edhe sublimin. 19 Grad kann ich dann wechseln und bei 225 Grad geht die Sache wieder los. Ihr seht, es windet, es gibt recht viel Nebel und da huste ich, wenn ich das kriege, egal wie weit weg ich. Dhe si që shihni këtu po atë është krijuar një mjegull shumë e madhe dhe pasi që është edhe erë po atë në momentin që unë e thith këtë ajrin e kësaj mjegullës po atë unë fillon kolitja. Ich bin, sobald ich da reinstehe, dann kriege ich Hustenreiz. Hab das wenig gekriegt, aber das habe ich gekriegt. So. Also, ich habe dann diesen InstantVap getestet, schon im letztes Jahr. Hier seht ihr diese
Die Dosierung, den kann man hier ganz einfach verstellen von 1 Gramm, 2 Gramm, 3 Gramm, 4 Gramm. Ich brauche für... Për sasinë oksaliku që neve na duhet, po për kosheret 1 katshëm përdor 1 Gramm, për kosheret 2 katshëm 2 Gramm. 1 Gramm für 2 Zager 2 Gramm, das reicht dann aus. Das ist wirklich einfach, schnell und sicher. Jo, më të vërtet që është e thjesht, e shpejt dhe e sigurt. Jo, das funktioniert. Ich habe dann 2 Gießen. 2023 po të kam provuar ose kam bërë trajtimin nga ana e përparme e kosherës më sakt nga hyrja. Dieses Jahr dann versucht von vorne vom Flugloch her, auch wie Pierre das gezeigt hat, zu sublimieren. Ich habe bei diesem Stand, den wir vorher gesehen haben, mit diesen vielen Völkern, da waren 13 Teilvölker, in 10 Minuten war das alles vorbei. Dhe pasi që kam provuar ato pëllot, si që pat në atë bletishtën ku kam pëllot, pasi ka një numër të konsiderushën bletve pëllot, unë kam arritur që të trajtojt 13 bleta në 10 minuta, që i bie se një, ka i është dashur kësaj aparaturës 20 sekonda për një trajtim. Dhe gjithashtu akuja ka qenë akoma në 2 të tretat plot. Mit einem 5 Stunden Akku, der war dann noch 2 Drittel voll. Da komme ich noch dazu. Das Aufheizen dauert 4 Minuten 15 Sekunden. Ngroja para sublimatorit, po atë gjatë 4 minuta e 15 sekunda. Und das ist eigentlich die längste Zeit. Und wenn man dann mehrere Völker behandelt, dauert das dann länger. Ich habe mich sehr interessiert, wie warm denn der Dampf ist, der da raus. Pasi me ka interesuar shumë se sa i ngrohtë është ai ovulli që liron sublimatori, po atë në distancën nga 15 cm, po atë ka qenë vetëm i vakët, atë sa neve mund të durojmë me dorë. Strömt, gell? So, richtig fest. Aber nach 15 cm ist der schon wieder handwarm. Also ich mache das genau gleich, wenn das Volk rechts sitzt, verdampfe ich links. Dhe për këtë arsye po atë unë kam vendosur që në qoftë se trajtimet që kam bërë, po atë i kam bërë në këtë mënyrë, familjet që kanë qëndruar në anën e majtë, po atë unë i kam trajtuar nga ana djathtë, dhe në të kundër familjet që kanë qëndruar në anën e djathtë, unë i kam trajtuar nga ana majtë. Damit die Bienen wirklich geschont sind. Und es ist wirklich nach 15 cm, das ist so eine Distanz, ist das... Dhe kjo për të vetëmën arsye që për të mbrojtur bletet nga temperatura, direkte. Handwarm. Habe extra das getestet für uns heute. Das hat mich wirklich. Dhe këtë e kam testuar po pikërisht për këtë prezantim sonte që po bëj. Ich interessiert, wie das ausschaut. Jetzt kommen nochmals 2 Videos. Ich hoffe, dass das dann klappt. Das ist jetzt von unten. Kjo është mënyra e trajtimit nga poshtë ose nga hyrja e kosherës. Das Flugloch ist hier links und rechts habe ich, weil ich Flugkeile verwende. Si që shini, po atë hyrja e bletës është në anën e majtë dhe unë trajtimin e kam bërë nga anën e djathtë. Ende am ein 6,5 mm Loch gebohrt und blase hier dann den Oxalsäuredampf hinein. Mann, nicht nochmal. Ja, muss mir auch helfen. Er tut schon wieder blöd. Er will schon wieder so ein hoher Seich. Mein Sohn hilft mir wieder. Super. Der nächste? Ja, genau. Dankeschön. Ja, du kannst gerade da bleiben. Und jetzt hat es mich auch interessiert, ob oben auch eben der Dampf auch rauskommt. Dhe pas këti trajtimi, po ataja që më ka interesuar mua, po atë është nëse ovulli ka rritur që të rri deri lartë dhe a do të ketë ajrim nga lartë. Und, genau, und es war so. Jetzt kommt es weiter. Si që shini, po atë neve kemi arritur me ovullin gjerë lartë. Genau. Ich habe dann ein Schema entwickelt, weil ich habe von... Dhe pas kjo mënyra që unë bëj, po atë është që unë kam krijuar një tabel trajtimi. Gerhard eines gelernt, wenn viele Milben, also wenn über 100 Milben fallen in 24 Stunden hier, soll... Dhe këtë kam mësuar, po atë nga Gerhardi, po atë në mënyrë nëse neve në bijen, mbi 100 varroa në 100 varroa rën një mënyrë natyrale, po thot, atëherë duhet të bëjmë trajtim. Nach der ersten Behandlung soll umgehend eine zweite Behandlung erfolgen.
Wenn es käme, passt 3 Timit, passt 24 Uhr. Nëse kemi rënje më të lartë të varroa se 100 varroa, atëherë po duhet të vazhdojmë me fazën e dytë të trajtimit. Aufgrund der Zahlen von 2022 haben wir dann dieses Schema zusammen entwickelt. Në bazë të numrave po që kemi marrë në vitin 2022, atëherë neve kemi krijuar këtë mënyrë trajtimi. Und haben hier dann bei über 100 Milben in den ersten 24 Stunden behandeln wir dann alle 4 Tage. Te kolonit po që kanë ku ka pasur rënje më të lartë se 100 varroa pas 24 orëve të trajtim po neve kemi trajtuar prap pas 4 ditë. Okay, 7 mal. Und 7 herë çdo 4 ditë. Domthon kolonit që kanë rrëzuar më shumë se 100 varroa pas 24 orëve do kanë trajtuar 7 herë çdo 4 ditë. Wenn es weniger sind, haben wir dann alle 8 Tage 4 mal. Te kolonit të cilat kurënja varroës ka qenë nën 100 varroa pas 24 orëve, atëherë neve kemi trajtuar 4 herë çdo 8 ditë. Dass wir denn wirklich den Brutzyklus ganz abdecken können. Derisa e kemi arritur ciklin total. Wie sieht ein Ablauf aus? Ich messe den natürlichen Milbenfall geteilt durch 3, das gibt den Tagestotenfall und vergleicht das mit der Schwelle. Si i nxjerrim neve konkluzionet ose rezultatet. Po neve llogarisim varroat e vdekura në mënyrë natyrale dhe kët e llogarisim herë 3 dhe arrim tek niveli i investimit. 2 gram haben wir gehabt, zu 24 Stunden. 2 gram oksalik kemi përdorur për koshere dykatëshe, koshere cander dykatëshe. Werden ausgezählt. Pas 24 orëve kemi numruar varroat e vrara. Und hier die Blockbehandlung, alle 4 Tage 7 mal. Trajtimi trajtimet blok, po, në qofë se rënja ka qenë më lartë se 100, kemi bërë 7 trajtime çdo 4 ditë. Dhe 14 ditë. Und dann im Oktober 14 täglich und bei weniger als 100 Milben dann 8 Tage Abstand. Dhe nëse kemi pas rënje më të ullit se 100 varroa pas 24 orëve, atëherë kemi bërë 4 trajtime çdo 8 ditë. Und so passt das auch zusammen. Ich komme auf den Stand, zähle aus und behandle. Pas ditës së katërt, çdo trajtimi pot, neve duhet të numrojmë varroat se sa çfarë rënje kemi pas. Oder zähle nur aus und behandle die anderen Völker. Numrojmë varroat tek kosheret që kemi trajtuar, njëkohësisht mund të trajtojmë dhe familje tjera. Genau, 4 Tage nach jeder Behandlung wird der Behandlungserfolg überprüft. Që i bie që pas çdo 4 ditë po atë neve kontrollojmë efektin e trajtimit. Bei der Winterbehandlung geht es aus meiner Sicht darum, und das mache ich immer so, das habe ich gelernt auch, dann später. Trajtimi dimëror, po, sipas meje, po, duhet një kontroll ose kontroll, duhet një mbikëqyrje thjesht një perceptim i kohës se si do të jetë. Als Landwirt das Wetter sehr genau zu beobachten. Wir haben ja super Wetterprognosen heute. Und nach meiner Beobachtung ist es, desto näher ich die letzte Behandlung am 21. Dezember, also am kürzesten Tag mache, umso... Dhe sipas mendimit tim, po thot, sa më afër 21 dhjetorit që bëjmë trajtimin dimëror, aq më mirë është. Kjo ka të bëjë me gjatësinë e ditës. So vernünftig ist es. Nicht die Temperatur wird vermutlich bestimmen, wenn die Völker möglichst keine Brut haben. Pasi, jo gjithmonë, po thot, është temperatura gjëja evidente, po thot, kur neve mund ta gjejmë bletën pa pjell.
sondern vor allem ausschlaggebend ist doch immer wieder für die Bienen die Tageslänge. Die hören einfach auf im Sommer, oder? Gjatësia e ditës, po atë është pika kyçe e bletës për këtë gjë, po sa i përket pjellës. Gjatësia e ditës është pika kyçe. Die machen nicht mehr viel, obwohl es bei uns ja warm ist, wie im Sommer. Këtë mund të vreni, po atë nëse e shikoni, po atë në pikun e verës, kur dita është shumë e gjatë, temperaturat janë shumë të ngrohta. Edhe këtu të neko janë temperaturat janë shumë të ngrohta, bretresha ndalon pjellën. Vor 20 Jahren hatten wir nicht höhere Temperaturen als jetzt, aber die Mädels, die sind nicht am Arbeiten. Neve këtë pot kemi 20 vite që ndjekim këtë zhvillim pot, dhe në ato kohë pot, ato gocat pot, janë ndalojnë punën, qoftë edhe në pikun e verës. 3 Wochen nach den ersten Frösten, Frostnächten ist bei uns immer brutfrei. Das kann auch unter Umständen nicht immer zutreffen. 3 Jahre, pas akullit të parë, po thot, nuk është gjithmonë sakt, por në shumicën e rasteve, po thot, bletët i keni pa pjell, janë pa pjell. Deshalb diese Anmerkung oben. Ich behandle nur, wenn mindestens 6 Grad Wärme ist, damit die Bienentraube sich gut auflöst und trajtimet uni bëj trajtimet po atë çdo herë pasi që temperatura të jetë mbi 6 gradë në mënyrë që lëmshi i bletëve të ketë mundësi të lirohet pak. Der Dampf sich gut mit den Bienen mischt, wenn die Bienen zu eng sitzen, dhe kjo për arsye që avulli i oksalikut mund të dëpërtoj po atë edhe në brëndësi të lëmshit, pasi në qofë se bletët janë shumë të dendura me njëra tjetërën. Ventilieren si schlichtweg den Dampf weg. Atëherë, ato nuk kanë mundësi që të bëjnë ventilimin e avullit jashtë. Genau. Das ist noch eine Aufnahme. Muss man wiederholen, Jan. Das ist noch eine Aufnahme aus dem Winter. Da hat einer nicht meiner Schüler, ein Nachbarimker hat völlig vergessen. Jo video që përshikni po atë është bërë gjatë dimrit, po atë kjo nuk është një nga nxënësit e mi, por është një komshiu im bletar, po atë i cili nuk e ka bërë apo ka arruar që të bëjë trajtimin e bletës kundër varroas. Es sind überhaupt seine Völker zu behandeln und da habe ich dann halt behandelt. Hier sieht man nochmal, wie ich diesen Dosierer rausnehme und die 2 Gramm. Unë jam duke bërë trajtimin dhe e shihni sa e lehtë është kjo punë me atë dozerin e sasijes, po atë pasi e shyt 2-3 herë në oksalik dhe kam sasinë që më duhet. Da reindrücke und dann den Prozess starte. Jetzt können wir schon weiter. Genau, es geht ja immer auch um die Frage der Resistenzbildung. Das war mir sehr wichtig auch, das ja, irgendwo festzumachen. Kjo gjëja që do të flasim tani për mua po të ka qenë shumë e rëndësishme dhe flasim për shkollimin e rezistencës ose rezistencën bazë. Es ist wichtig, dass wir die biomechanischen Maßnahmen beibehalten. Është shumë e rëndësishme që neve ti qëndrojmë besnike masave biomekanike. Auch bei hohem Befall ist eine Kurzzeit-Ameisensäurebehandlung sicher auch das Gebot der Stunde dann. Edhe nëse kemi një rënje të madhe të varroas, po atë acidi formik është një trajtim që zgjat për një kohë të shkurt, por është i mirë se ardhur. Aber es gibt auch eine gute Studie aus Argentinien, die haben über 8 Jahre mit 64 Behandlungen belegen können, dass es absolut keine Einbuße in der Wirkung gegeben hat, im Gegenteil. Dhe neve kemi edhe një studim i cili është bërë në Argentinë, po atë që kanë vërtetuar për më shumë se 8 vite dhe që kanë trajtuar bletët për më shumë se 60 herë, 64-68 herë, asa ishte në vit, i kanë trajtuar bletët
Len nuca pas as një ndikim negativ tek shoqëritë e bletë, rezultati ka qenë fenomenal. Das sind dann unsere Zahlen vom letzten Jahr gewesen. Haben wir ganz viel sublimiert. Wir wollten einfach wissen, wie funktioniert das? Ja. Do janë numrat ose shifrat tona që kemi mbledh. Neve kemi bërë shumë sublimime në shumë familje. Kemi dashur vetëm ta dim se si është dhe sa është si është zhvillimi dhe sa është rënja. Auch im Brutstadium der Völker. Die Brut ist ja immer abnehmen und hat immer weniger Brut dann natürlich in den Völkern. Pasi kemi bërë edhe largimin e pjellës, po në disa shoqëri dhe kemi bërë trajtimet e njëjta, po rezultatet do të ishin në vijim. Hier habe ich, da hat mir Gerhard Liebe geholfen, diese Grafik zu erstellen. Wir haben hier ein Foto. Këtë që po shihni këtu, po këtu më kanë ndihmuar edhe Gerhardi, po që neve ta krijojmë këtë grafik. Volk, das hat 9000 Milben gehabt. Dhe siç po shihni këtu, po kemi një familje e cila ka pasur afërsisht 9000 varroa. 9000 Milben runtergeholt. Hier ist eine Ameisensäurebehandlung und hier habe ich dann zu pasi kemi rrezuar po 9000 varroa, po këtu në fund kemi bërë edhe një trajtim me acid formik. Plimiert. Das Volk hat nicht überlebt, es hatte einen typischen Varroa-Schaden. Me anë të sublimimit, po dhe ky nivel, po se kjo familje, po ka kapsuar një dëmtim total nga varroa. Ich habe gedacht, das gibt's nicht. Ich habe es nicht hingekriegt, trotz Ameisensäure. Die hatten einfach schon einen ganz großen Start, offensichtlich. Sipas mendimit tim, do ja dilja me këtë familje, por në fund nuk kanë ndihmuar asgjë, as acidi formik asgjë, pasi fillimi ka qenë me një numër shumë të lartë të varroave. Aber hier hat es wunderbar funktioniert, sehr tiefe Zahlen, alle anderen sind nur mit Sublimation. Në të gjitha familje tjera, që po shihni, ka funksionuar shumë mirë, të gjitha janë trajtuar vetëm me sublimim. Gut über die Runde gekommen und ich hatte ein super Jahr auch hier. Gjitha bletët po të kanë ndihmuar mirë dhe neve kemi pasur edhe një verë të begat. Jo, mit dem Honigertrag. Dieses Protokoll hilft dann ein bisschen meinen Schülern auch aufzuschreiben. Ky protokoll po t'ju ndihmon shumë gjithashtu edhe nxënësve të mi që kam. Si da so machen, wann sie behandeln, wann pasi ata janë të obliguar po që të mbajnë shënime se kur trajtojnë. Wenn Sie den natürlichen Totenfall feststellen und wann Sie. Dhe, kjo për arsye sepse ata duhet të verifikojnë rënjen natyrale të varroas që të mund të konkludojnë se çfarë dhe kur duhet të trajtojnë. Die behandeln, ob das 4 Tage sind oder 8 Tage Abstand. Ob nëse neve duhet të trajtojmë çdo 4 ditë në një distancë 4 ditore apo distancë 8 ditore. Haben. Ich habe dann absichtlich mal im 8. April den natürlichen Totenfall gemessen. Kam konstatuar vdekjen natyrale të varroas. Hab dann festgestellt, dass ich 3 Völker hatte. Die haben, der hat 4. Dhe nga kjo kam konstatuar se kisha 3 familje që kishin një ngarkesë gojja të lartë me varroa. Siç e shihni kjo këtu ka 24. Und 20, dachte, das gibt's nicht. Hier 9 und hier 9. Dann habe ich es verglichen mit dem 30. Dhe me 30 qershor. Juni. Und alle, die schon vorher hoch waren, waren wieder hoch. Dhe pas testit që kemi pas kontrollit që kemi bërë me 30 qershor, po të gjitha familjet që kishin ngarkesë të lartë të varroas, ishte gjendja prapë njëjtë, ato ishin kishin prapë shumë varroa. Mit 24 hatte 98,7. Ne, so rechnet man das dann genau aus. Und hier 60, 60 und also ganz hohe. Wir schauen. Si që shihni vet po zhvillimi ka qenë domethënë jashtë masë në ato familje të cilat kanë filluar me një ngarkesë të lartë varroa. Und jetzt uns, opla, Entschuldigung,
Wir schauen uns mal diese zwei Völker an, 16 und 17. Ich habe die Nevet të shohim tash ose të bëjmë krahasimin e këtyre dy familjeve, familjeve numër 16 e 17. Unë i kam zgjedhur këtë familje për një arsye. Genommen. Das die würden ja Pia Geld nach dem wie du das uns lernst über 20 Milben pro Tag gibt's eine Ameisensäurebehandlung. Ich habe Dhe në bazë të asaj na që Pia neve na kam mësuar familjet që nxjerrin më shumë se 20 varroa në mënyrë natyrale gjatë një dite, atëherë mjafton një trajtim me acid formik. Die extra mal ausgenommen, ich habe auch die anders behandelt, aber da habe ich jetzt nicht es geschafft, alle Daten euch zu zeigen. Dhe unë i kam trajtuar në mënyrë të njëjtë edhe të familje tjera cilat kishin atë nivel ose më të lartë të ngarkesës. Wäre ja auch zu mühsam. Hier noch mal. Por gjerëm tani nuk kam arritur që ti mbledh të gjitha dhënat për t'ju spjeguar juve sonte këtu pasi që është dhe do ishte një punë pak e lodhshme. Mal 9 am 8 April und hier dieses Volk das 17 hatte eine. Këtu siç e shihni po atë me 8 prill kemi dy familje të cila kanë pas rënje natyrale nga njëra 9 dhe njëra 1 varroa. Am 30. Juni, 32 und hier 24. Me 36, po si që shihni të njëjtat familje, njëra kishte 32, tjetra 23. Dann gab es teilen und behandeln, 10 Tage spät. Kemi bërë, po 10 dit më vonë, po të kemi kryuar familje, kemi ndarë kosherët dhe kemi trajtuar. Um, am meisten Säurebehandlung im Flugling, einmal im dhe trajtimet e kemi bërë një herë po atë me acid oksalik dhe kemi trajtuar kemi bërë dy trajtime po atë në fakt një herë me acid oksalik dhe tjetrën me acid formik. Bletën që kemi krijuar familjen e re kemi trajtuar një herë me acid formik, kurse bletën që e kemi bazën e kemi krijuar kemi trajtuar 5 herë me acid oksalik. Brutling 5 mal. Und jetzt schauen wir mal an was da passiert ist bei dem Flug. Dhe tani do shihni krahasimin se çfarë ka ndodhur tek familja që kemi krijuar të re dhe tek baza ndarjes. Bei den Fluglingen Volk 16, also 23 16, 23 17, seht ihr einmal behandelt und das sind dann täglich die Milben die runtergehen. Dhe si që shihni po të bazat që kemi trajtuar një herë me acid oksalik, po trajtimin e kemi bërë me 13 korrekt, këto janë familjet 16 dhe 17 që pam njëherë, këto janë rënjet në ditët e parë pas trajtimit dhe në ditët më pas. Fallen sind hier 84 und da sind 80. Das war dann die Summe. Dhe nëse i mbledhni të gjitha, po të shihni se njëra ka rrëzuar 80 dhe tjetra 85 varroa në 4 ditë. Und jetzt, wie geht es weiter? Beim Volk 23. Si do të veprojmë me tutje? 17 sind jetzt hier zu sehen die 5 Behandlungen. Eigentlich war die 5. Tek familja 17, po tani do t'i shifni 5 trajtime që neve kemi bërë. Gedacht als eine Kontrollbehandlung, habe aber gemerkt, dass das auch wichtig ist. Ihr seht, da kommen 1000 Milben nach 24 Stunden runter. Pas trajtimit të parë, po 24 orë pas trajtimit të parë, po atë siqë me acid oksalik, siqë e shqipni po atë, këtu kanë rënë 1146 varroa. Und dann 95, 60, 27. Në ditën e 2, 3 dhe 4 kanë ra 95, 60, 27. Insgesamt 1300 milben. Në 24 orë shqipni por pas trajtimit dytë, të më thonë që ka bërë pas 4 dite, kanë rënë 1300, hier insgesamt 16 oder fast 1700, hier 2. Dhe si që shemni, kjo është trajtimi 3 me acid oksalik dhe kjo është trajtimi 4 me acid oksalik. Tu kemi një rënje për 1685, tu kemi një rënje për 2036 varroa. 1000 und hier nochmals 1600, 1700, insgesamt 7100 milben. Në përgjithësi, kjo familje po atë në këto 4 trajtime që kemi bërë, ka rrëzuar 7100 varroa. Sind in diesem Brutling runtergekommen. Që i bie, kjo ka qenë familja që është krijuar pasi
ky zotria ka bër ndarjen e pjelljes ose ka larguar pjelljen nga familja. Dhe kjo familje ka qenë ajo ku është vendosur pjella dhe është trajtuar pastaj. Erschreckend, also für mich eine recht hohe Zahl. Kjo vetë, jo që është vetëm një të merrim pohot, por është me të vërtet një shifër shumë e lartë. Das Volk 16 bei Brutling mit 5000. Wiederum. Kjo është familja 16B, pot që ka afërsisht 5000 varroa prap. Diese vier Blöcke. Wo ihr seht, katër bloket e trajtimit. Wie das doch abnimmt, also wenn man da noch mal zurückschaut, da liegt einfach auch irgendwo etwas an der Langzeitwirkung drin, aber jedes Mal, wenn hier wieder behandelt, dhe nëse bëjmë krahasimin, po thot niveli vjen duke rënë, por siç e shihni, po thot niveli është një çik më ndryshë, pasi nuk mund të themi se kemi një trajtim që është i barabartë në kozgjatje. Wurde, gab es doch wieder einen rechte Zunahme an Pasi këtu, si që shini, na janë shtuar prap varroat edhe në ditën e dytë. Ein Totenfall. Also, das ist nicht einfach so, dass da nichts runterkäme, wenn man Blockbehandlungen macht. Nuk ajo teoria se kur neve bëjmë trajtime në blok, niveli vjen e ullë, nuk qëndron pasi e pat edhe vetë në tabelat që niveli mund të rri edhe afërsisht i barabartë. Dann nochmals die Brutlinge mit dem natürlichen milden Fall. Wir haben die behandelt hier und dann im ganzen Juli. Këtu po të kemi bërë trajtimin tjetër po të në fillim të shtatorit tek ato dy koloni, si të ajo me pjell që kemi krijuar të re, sikur të ajo që ishte baza. Oder? Behandelt? Ich warte immer vier Wochen. Am 4. September. Pasi që unë i bëj trajtimet çdo 4 javë, po unë kam pritur 4 javë dhe kam trajtuar me 4 shtator. 4 Wochen Das Volk 16 hatte dann der Flugling hatte 14 Milben natürlich einen toten Fall. Dhe pas 4 javë po atë kur kemi bërë trajtimin rënje natyrale po atë me 4 shtator. Familja numër 16 ka pas 14.8 varroa të rëna, kurse familja numër 17 ka pas 32.8 varroa të rëna. Und das Volk 17, das hatte schon 32. Aber dann die Brutvölker 3 und eine halbe Milbe. Also ein grob. Dhe pas një javë po atë kur kemi kontrolluar, kemi vënë re se tek familja e krijuar po atë numri ka rënë në 3, kurse të familja bazë po atë ka qenë, falni, familja bazë ka pas 3 dhe familja e krijuar ka pas vetëm një gjysmë varë. Also, eine große Differenz, diese wurden ja 5 mal behandelt. Këto si që shini, po atë familja 17, po atë janë trajtuar 5 herë. Diese teil nur einmal. Dhe kjo familja tjetër po atë është trajtuar vetëm një herë. Zieht sich eigentlich mehr oder weniger so durch. Und hier ist dann diese 24 Stunden noch einmal von der. Dhe këtu si që shifni po atë edhe një herë, rënja e varroas pas 24 orëve. Brutlingen und Fluglingen hier, alle aufgelistet. Ich habe mich dann entschieden, meistens alle 4 Tage eine Behandlung zu machen. Si që shifni këtu kemi po atë bazën dhe ndarjet e reja që kemi krijuar. Dhe në bazë të rënjes botën kam vendosur që trajtimet i bëj çdo 4 ditë. Die Brutlinge haben deutlich weniger Milben gehabt. Familjet botë që të krijuara me anë të pjellës botë, si që shini, këtu ka filluar veç të shohim se kanë më pak varroa. Das sind so die Ergebnisse und es sieht jetzt aus, jetzt geht die Zahl wirklich bei den Behandlungen zurzeit unter 200 zurück. Dhe këto janë gjitha dhënat e trajtimeve që kemi bër dhe në momentin që po flasim po atë numri varroa që bin po atë kemi arritur që ta ulim nën numrin 200. Schützt euch ganz mit euch mit dem und auch viel Erfolg.
Brownie pozot tegjith juroj suksese. Und ich habe extra mal Wissenschaft so geschrieben. Me për një ka një arsye po pse kam bër këtë shkrimin këtu. Wissenschaft, kjo është dienia, po kjo ka ndarë në dy grupe ka shkruar dia bën. Dass wir sollten miteinander weiter unterwegs bleiben und Wissen schaffen und einfach da mal ganz gut hinzuschauen und achtsam sein im Umgang, auch wenn man mal eine andere Meinung hat oder eine andere Erfahrung gemacht hat oder andere. Was ich këtu mund gjithmonë mund të marrim në konsiderat se kanë njerëz që i bëjnë gjërat në mënyra të ndryshme ose kanë edhe përvoja të ndryshme. Zahlen hat, dass man da aufmerksam zuhört. Ose që kanë shifra të ndryshme dhe prandaj neve duhet ta dëgjojmë me vëmendje. Und miteinander einen guten Weg findet, wie wir den Bienen möglichst gut schauen können. Dhe këtë duhet ta bëjmë në një mënyrë që neve që mund të kujdesemi për bletët në mënyrë të përbashkët. Ich vermute mal, das wäre eine Vermutung. Es würde mit weniger Behandlungen vermutlich reichen, aber ich wollte keine Völker einfach so mal opfern. Dhe si përfundim, po të do ju them edhe një gjë. Ndoshta do të kishim mundur t'ja dilnim edhe me më pak trajtime, po por unë nuk kam preferuar që ta bëj këtë provë pasi nuk isha në gjendje që të pranoj humbjen e familjeve. Das entspricht jetzt nicht meinem Naturell. Naturell, ich habe alle Dokumente, die ihr hier... Po kjo është mënyra ime të vepruarit ose mënyra naturale të vepruarit që kam unë. Në faqen që keni më poshtë mund të gjeni gjitha dokumentacionin që keni ndjekur. Ihr seht, habe ich bei mir auf der Internetseite unter Pia Aumeier mit dem Passwort Pia23 aufgeschaltet. Ihr könnt dann, ja, die sind glaube ich schon drauf, mehr oder weniger. Und auf Instagram bin ich auch. Ich habe noch Zusatzmaterial, wenn sich jemand interessiert, wie ich dann so viel Milben zähle. Da habe ich was gefunden, das sehr gut funktioniert. Aber das wäre mal so vorerst, Pia, mein Schlusswort gewesen. Und vielen Dank für alle eure Unterstützung immer wieder. Për gjithë ata që janë të interesuar po për materiale shtesë ose për gjëra që nuk i kanë kuptuar, po kjo është email adresa ime, ju lutem shkruani po të ju përgjigjem në mënyrën më shpejt mundur. E falenderojmë Pien po që na ka bërë të mundur që të bëjmë këtë prezantim. Dhe juve ju uroj gjithve një sukses. So, kaç person të koleg? Ky ishte prezantimi i Petër, ose përvoja e Petër që ka bërë në studimin që kam bërë bashkë me Gerard Libik. Ndoshta ju ka ndihmuar ndopak. Nuk e di sa kam arrit me spjegu tamam si duhet, po Iliri nashta na ndihmon Iliri se e ka marr vesh. Po ishit shumë të qartë gjatë përkthimit. Dhe të saktë. Me kon live e përkthen më lehtë Iliri, me video pak më vështirë. E ke bërë më original se ç'a duhet. Po thua. Ola. Faleminderit, ish ola. Joana, janë lidhje këta me të vetë, nëjësa në vesh me të vetë ty. Ja, la, ata si kena lidhje, Aqa Ibrahim. Vala, gabim pranën shumë, se ne duhet me vetët e direkt, se të në të trajtime me kon me miliarda, i kësha shkatru për njerë, jo... E, tas, ato trajtime dhe ata kanë bërë studim, Aqa Ibrahim, ma i tha, 8 vjetë e kanë studiu në Argentinë, ato që i kanë bërë 68 trajtime për një vjetë. Vesh me këshyrë, api dëmton bletën. Edhe se ka gjithë kur gjo bletën, shumë mirë ka dollë. Po, mënyra trajtimit e kënë ryshë, nuk e di so e vrejtë.
Unë më dokt hilaf, a e zdo 4 dit. Ja, ja, zdo 4 dit, 68 herë, sunë më rrim. Dolin ma shumë se 68, tani. Si mas mënimit tam, na nuk të kemi kërkon hesh nga Gjermonia, nga të ati në Zvizrë. Aze Ibrahim? Po mënoj une, ashtu, të është nështë shëqata jonë dhe dhe më thonë bletarë të trojë shqiptarë, kanë nështë tjetër mëndim, po mëndimi jam është që na nuk të kemi kërkon as me mbrojtje, as me kush gjonë hesh, sa në dinja të lojtë, po mirë, po bletë, po në dalën mirë, po në shkojnë puna, për si s'mundëm në natyrën me rëvulluaj, që të gjonë, po mëndimi jam është që këtë është, dhe të vlerësojnë edhe kolegë. A kush që të nivel Gjermonisë dhe Zvizrës ajo, në që të shëqatë, shka e minja që të. Dhe Ibrahim, aje e tregojnë në fund e tha, nështë ta kishu mujtë mi arrit njëtat rezultate edhe me ma pak trajtime, tha po une nuk jem konë në gjendje me pranu me hub familje. Dhe me thonë, s'ka desht me menu mi hub familjet për qëtë arsye ka po qatë shumë trajtime edhe nuk i pat kejt, a i me qëllimi kalon ato ken, a i pat dy familjet bletav si kishtë trajtu qatë njërë, se kejt tjera ti ka po trajtimet normal, që shibojnë, apo dy familje i pat si kishtë lonë për test, në fakt tri i pat si kishtë lonë për test, njo s'ka mujt me pështu heq, e këto dy e kishtë pështu. Okej. Se e ka fillu vitin me shumë varroa. Edhe mas e ka fillu vitin me shumë varroa, një familje s'ka mujt me pështu heq, dy tjerat i kishtë pështu. Atëra e s'ka pas lidhe me bletë kur kënë dy jetë alohet. Kush? Qaj si i ka dëmtu bletë, i ka shtin në bletë të reje me i dëmtu, dhe më thonë, që shmujtja jetë me konë rejut. Pasë Ibrahim. Atë Ibrahim, e mësë me pas lidhe, krejtë që ata numra që të që i kishë shkru, Pasë Ibrahim. Pajsa se lepë në një shkru. Unë e kom punu në kontabilitet 4 vjetë, 35 vjetë, për numra, muna me i borë rrëth globit të kësor, mirë po... Numra po me shkru, sa dohet e mi logaritë, e mi nxeje. Bësa Ibrahim, ata janë hullim të usë, do më në ke parasysh që nuk jam bletarë si kurun e ti, po janë hullim të usë edhe një parforme, janë të përgaditur për qatë lamin që ka ndole atje, edhe na kem një patë që Leoni në i përkthej këto dhe në i përuni. Ja, Leoni ka qenë nivelin matë gjatë, asë i fjallë se ka husë, heqë. Nashta në një po, veç me dije ju. Ja, valoj, ja. Une për vetë nuk jam në qatë gjeni me i bo që të punë, a këtër kosh nashta mundët. Aze Ibrahim, ti i bon, i trajton, i bon dy loje trajtimeve minimumi, një me acid oksalik, një me acid formik. Po, dyjat janë si revaroja nuk krijon rezistencë ndaj që të në bëja. Nuk është puna krijon rezistencë asë krijon, është efekti pak ma i nolët. Kër i përdojrë të dyjat, është efekti pak ma i nolët. Që të bletat që i kishtë trajtu shumë maj, i ka trajtu vesh me acid oksalik edhe vesh me sublimin. Se ka përdojrë acidin oksalik as me spërkotja, as me pika, as me kushoj, vesh me sublimin i ka bu. Auton, kër të bëjsh gjithë njët, rezultati është pak ma jullë. E, që ta thash, a dirë shka ka... A e ka provu, sa ajo është, ata janë bletor dë vjetër janë ata. Ata kanë bo teste, kanë provu vesh një mënyrë me trajtu, veç me sublimim, për shemull, edhe me sublimim, apo ai sare po i ke sublimimin, ra i ke varrua shumë, mas 2-3 dite, shkoj ke turon numri, kur e bëjke, apet numri shumë i nol, dhe ke me kalzu së e ko efektin sublimimi, dhe me thonë, në ditën e kontër, dhe që hupke efektin, mos, së ra i ke varrua shumë pak, kur e bëjke ditën e kontër sublimimin, ditën e 5, apet
Pi tri letve i shkoj ke mas sublimimit 1000 varro apet. Se ka po tën vitin veç me sublimim. Që ashtu e kanë testu ata, me këshyrë sa është i efekt shumë sublimim. Po këto, ispa nguna e kena diskutu me indritin që sublimimi është i mirë kur s'ko pjell. Si t'ko pjell, pas mua beti, se më rinas 50% efekt. Okej, okay, ajo është e vërtet. Luan, kisha një pytje unë në së barë. Uzoj sa dush i lirë. Përçindja e acidit oksalik, sa duhet jetë për lojnë aparatit që përdoret, sublimatorit që përdoret? Minimumi 99.2. Aty e cekja e për një katë me vletë një... Aha, ti përdo në sasien. Sasia është, po i lirë, a i tha për, edhe unë e që ashtu e përdoret i lirë. Një gram, blet dy kotë që 2 gram, së përdori ma shumë. Okej. Okay. Vara që parë koshere, ke... Sa rrugja të... Cande, ja, unë asë i këshyria e so rrugas, ata canderi është prafërsisht njëjtë me lera tonë, me langstrutin që kena na, edhe unë që ashtu i trajtoj. Një katë, 1 gram, 2 katë, 2 gram oksalik, ma shumë suqes asone. Aja efteksej që aparaturat ishin të ndryshme, që të thosh? Ja, aparaturat aja ka përdojrë të ndryshme, e pesoj pa të 7 lojt sublimatura, sa me dojë si shdoj knoqën heq, me ato që më dojë knoqën tha e kanë nol prodhimin, s'pe prodhojnë mo, edhe që këj fundit thasht ma e përshtatshmi për me përdojrë. E ko dozerin e vetë, nuk i nevoj me përdur tableta, e ko dozerin e vetë, e ko djegje në bën njërë digitale, edhe e pe, vëshështike dhe u largëjke, baterin e kishë posë mirja moj kishë shumë, që ajo kryesorja. Falem e dhe për përgjigje. Jo, mas përgjigje unë. Unë e vetë që ato që e kuptuva e lirë ta thashtë, të interesant kur gjo. Po përbën nështë atë dhe ka dhe në Facebook, në e kushë që të pytë. A, që kanë me pytë shlirë, une që të jam, nuk. Ju ishit shumë të kjartë, në përkëthet. Tu lunë rëllë edhe ndarja. Ndarja, ajo është pje e ko, a e dhe zhë ato. Pia pa ndarje nuk e bën. Unë kam 2 vite që praktikoj këtë sistem. Dhe më ka rezultu i mirë. Plus oma dhe rezervë më ka ndarje. Qysh i lirë, ma zi i ndonë familjet, apo qysh? Në momentin që ndonë, familja, mbretnesha që ndronë me katën e mjaltit, që e kej mjaltit, në vendin në original. Pjella shkon veç, bletët datët që ndrejnë aty dhe e me mbajnë e kryo një mbretëresh 3. Pas japët mbretëresh are, tërë sa të fillon pjellë e po trajtimi i kolonisë. Disa e mbi kjartë. Ndo shtë edhe luan e po një ori për këtë sensë. Po një ori, une... Qështë me thonë e kom me të ndëgju, dhe me thonë prej pijes që e kom asi lirë, se kom po vetë kur. Bë se fatë merë bletën komplet, qështë o bleta, komplet pjellën du të mja jekë pja tujtë, edhe në kosheret vjetër e lenë veç omen me ato bletat e fushës, pjellën e qënë të tërkone dhe i lenë me bo omen vetën, kur që el pjellë e bën trajtimin edhe u krymu abetit. A spjegova mirë i lirë? Shumë mirë, kjartë. Edhe pëse se këmë praktiku. Apo, shumë kjartë. Dhe kush ka pyt diqka? Mes për katje. Kërkotit qarë, ja e
një liter uj, mas mirë të destilum, 30 gram acetoxalik, edhe i spërkot, 45 grad, kornizat. Pa pjell. A? Nuk duhet këtë pjell, to. Kur ta bëjsh me spërkotje, i lirën a i botë në zakonisht pranverës, më nësh mi ik pjellës, po përse ta duhet me këthy kornizën pa 45 shkollë që më smiro pjellës e përndryshës problemësht mi ik. Po kjo trajtim përdojt, edhe kur po të ndarja, që për mene kjo profesore. Më nësh edhe atër me bo, me spërkotje më nësh me bo kur dush. Vesh pak e lëshme se për do të korniz për korniz. Johan, që aty më interesoj me vetë ato për punë të rrezikut për frymëmarrje e acidi oksalik kur punohet i lëngut me spërkatje nuk e ka çat mundësi me shkaktuar më përmendoj frymëmarrje çaq që kur kjo sublimimi. I, nuk e kohë njëjtë, po e kohë dhe ato, ata përse ta thanë, nune, që ato të Moskav s'kom desht me shtihis, po na imi më tha, jojë, është të në tha se mirë për kalaje për Moskat, ata gjithë kohës, që kanë folë të qëta 7-4 të për punën e oksaliku, që është dush me përdojrë, për dhe të Moskat. Ndesh me spërthim, ndesh me sublimim, ndesh me pika, Moskën për të dhe mos me ronë kontakt me lëkurën. Jo veç për frymëmarrje, po as për kështu nuk pe preferojmë, po thonë gjithmonë mbrojtje. A i sugjerojshin këto për me tresat, Luana, po ju? Se... Kon? Për me tres këto filterat që kënë. Ja, FFP3 kënë. Ne i kemë këto moskat që i kemi marë, më duket, janë edhe kundër helmeve. Po qaj, petreshi, qaj është, qaj është. Po, a e për që shta, në që fëse përdojrë kësi dvogla petresh është ka jënë, do të mësë me posë, do me konë me atë nëzitësin që kanë që më të lepit për ftyre, mësë me hi, mësë me posë mundësi me thitë ata. Po sta për festimin edhe naimin dhe rrezik. Ata për ata tha kështu special tha do të më kon me nxjec. Ata sidomos ata tha që kanë mjekrën tha do të më nxjec me pos. Se ndysh ja, nuk e bëj. Po e ka ditë që këtyre naimi dhe festimi? Jo, ja, se ka ditë. O Fatmir, për mua të gjitha ishin të rrezikshme ato që tha, edhe të rënda në xhep. A, festimi e preki më njëherë problemin e shqiptarëve, se na festim nuk ka veç kështu, veç me morë, veç me morë, veç me dhëtë edhe me dhonë, edhe kështu të të mjëmë.